Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fillojmë me emrin e Allahut, mëshirës më shpëlotit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi pejgamberin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do të pasojnë drejt në gjykimit. Vëllezër dhe motra, asalamu alaykum wa rahmatullah. I lutem Allahut mundon që të jeni gjithë mirë. Sot jemi me leksionin ose ligjeratën e 10 në lidhje me zinxhirin e temave të ftesës. Tema e sotme do të jetë rreth planifikimit për ftesën, rëndësia e tij dhe elementët kryesorë të tij. Për sa i përket rëndësisë së planifikimit, mjafton të përmendim një parim, le të themi që ka karakter ligji, që sa më e rëndësishme të jetë çështja për cilën punohet, misioni për cilin punohet, aq më i rëndësishëm është edhe planifikimi. Planifikimi do të thotë vetvete të mobilizosh maksimumin e energjive dhe të kapaciteteve për të realizuar efektin më të madh drejt një objektivi të caktuar, duke qenë kufizuar në kohë. Pra, le të themi, eficienca maksimale e energjive në një kohë sa më të ngushtë. Ky është, le të themi, koncepti i planifikimit. Pra, për sa i përket rëndësisë, planifikimi tashmë është një, le të themi, një dije, është shndruar në dije dhe në shkencë, konsiderohet nga çështjet absolute dhe a priori. Dhe po t'i kthemi, le të themi, referencave hynore, të cilave u besojmë dhe nga të cilat inspirohemi, duke u referuar edhe Kuranit edhe Sunetit pejgamberit alayhi salatu wassalam, do të gjejmë një vëmendje të veçantë dhe të jashtëzakonshme, si më thënë, të lidhur me planifikimin. Dhe ky koncept është trupzuar maksimalisht edhe tek jeta e profetëve të Allahut të mandueshëm. Mjafton fakti që kur përmendet Allahu i mandueshëm, kur përmend qëllimin e ekzistencës së Ademit alayhi salatu wassalam, pra rreth parime i fjalë i përmend qëllimin. Dhe kur Zoti jote tha me lajkën, do të krijojë në tokë një mëkam. Dhe qëllimi është një nga elementet kryesorë, siç do ta shohim më poshtë, të planifikimit. Pastaj Allahu i mandueshëm e trajnon Ademin alayhi salatu wassalam në xhennet dhe i tregon me se cilat janë sfidat tuaja reale, pra nefsi jote edhe shejtani i mallkuar dhe dynjaja. Dhe studimi i sfidave dhe parashikimi i tyre është një nga elementet kryesorë të planifikimit. Pastaj Allahu i mandueshëm i jep Ademit alayhi salatu wassalam tauben, pendimi si mjetin kryesor për rregullimin e gabimeve, që kjo në vetvete është një nga elementet prapë me fjalë kryesorë, si më thënë, të planifikimit. Pra, aftësia për të ditur me se si me korrigju gabimet gjatë përpjekjeve për të realizuar qëllimin e caktuar. Pastaj Allahu mandueshëm i përcakton Ademit alayhi salatu wassalam vendin ku do të realizojë qëllimin e vet. Edhe vendi me fjalë sa hapësira gjeografike në vetvete është një nga elementet kryesorë të planifikimit. Pastaj Allahu mandueshëm i thot Ademit alayhi salatu wassalam që ju do të zbrisni në tokë, por do të keni me fjalë një udhëzim ose një udhëzues, pra le të themi një rregullore, një le të themi informator, edhe ky prapë është një nga elementet kryesorë të planifikimit, se nuk është gjithçka të dish se ku do shkosh, por gjithçka me fjalë pas përcaktimit të objektivit është të dish se si shkohet atje. Dhe prandaj Allahu mandueshëm dërgoi libra dhe dërgoi me fjalë profet, me fjalë uzues. Ulaika alladhina hada Allah fa bihudahum uqtadi. Allahu mandueshëm thot ata me fjalë profetet i ka udhëzuar Allahu mandueshëm, prandaj edhe ti me udhëzimin e tyre udhëzohu. Gjithashtu i thot Ademit alayhi salatu wassalam që shumë shpejt ke për të kthyer tek unë, do të thënë ti në tokë, se më thënë je i kufizuar, je me kohë të kufizuar. Dhe kjo prapë është një nga elementet kryesorë të planifikimit. Dhe këto janë elementë që ne i gjejmë sot edhe në aktualitetin tonë tek dija ose shkenca e planifikimit, si më thënë. Në lidhje me jetën e profetit alayhi salatu wassalam, pa frikë mund të themi dhe me gojën plot që jeta e pejgamberit alayhi salatu wassalam që nga fillimi deri në fund ka qenë planifikim. Po të shikojmë hapat që ka hedhur pejgamberi alayhi salatu wassalam, mënyra se si e filloi ftesën, pra fillimi filloi me kë, e filloi me të afërmit e vet, wandir ashiret e kelaqrebin, dhe paralajmëroi se më thanë fillim kë të afërmit të kryesor. Dhe përcaktimi i prioriteteve është në vetvete një nga elementet kryesorë
të planifikimit. Pastaj pejgamberi alayhisalatu filloi duke bërë le të themi ftesë fshehurazi. Ku konsistonte ftesa fshehurazi? Duke pikas elementet kryesorë të cilët pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mund t'i edukonte me këtë frymë hyjnore madhore, të cilët pa edukim i cili synonte çfarë? Aftësimin e këtyre njerëzve dhe ngritjen në nivelin e aftësisë dhe gatishmërisë për ta mbarë këtë mision. Dhe këtë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ku e bënte? E bënte në një mjedis të caktuar, i cili ishte shtëpia e Erqam ibn Abil Erqam, dhe ky është një element tjetër i planifikimit. Pastaj çfarë bëri pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam filloi duke intensifikuar, pas 3 vjeç duke intensifikuar kontaktin me njerëzit. Pra çka kishte pejgamberi? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte një mall. Dhe ky mall i kush ishte? Ishte malli hyjnor. Kush ishte me fjalë? Ishte udhëzimi i njerëzve për tek Zoti dhe tek shpërblimi i tij në botën tjetër. Dhe filloi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çfarë? Ta marketojë dhe ta tregtojë. Dhe ky me fjalë është një element tjetër i planifikimit, pra të përcaktosh mënyrën se si do ta marketosh atë mall me fjalë që ke. Pra unë po e thjeshtoj me këto terma. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam filloi ta ngrejë pjatën e kontakteve, filloi të kontaktojë me kabilet arabe, fiset arabe. Dhe këtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam filloi tamam ta konkretizojë dimensionin universal me fjalë të ftesës. Pra filloi t'i japi dimensione të gjërave me ta planifikimit, pra ta ngrejë planifikimin në nivelin e vet misionit. Misioni ishte universal, sa kaq edhe përpjekja që bëhej për to ishte përpjekje universale. Dhe pejgamberi nuk u mjaftu vetëm në Mekë, më thënë. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam iku në Apisini. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtu fut një element tjetër në planifikim. Kush është? Planifikimi është elementi i alternativave. Me fjalë në aspektin e ambientit ku e fton. Domethënë skemi Meka nuk është e volitshme, të kërkojmë ambiente të tjera. Dhe synimi kush ishte? Ky synim vetë ishte një mjet, më thënë, madhor kush ishte krijimi i atmosferës së volitshme për të mbjellë farën e Islamit. Kush ishte fara e Islamit? Edukimi i brezit të ri, pa një krijimi një ambienti të volitshëm për të edukuar brezin që do ta mbarte këtë mision pas pejgamberit alayhisalatu wasalam. Dhe krijimi ose kërkimi i alternativave është një nga elementet madhor të planifikimit, pra parashikimi i alternativave. Dhe po të shikojmë gjitha këto, pastaj po të kalojmë pastaj tek hijreti, po të kalojmë pastaj tek gjitha përplasjet ose ato përballet që ka bërë pejgamberi alayhisalatu wasalam, që gjitha simacion kanë qenë pjesë të planifikimit të pejgamberit alayhisalatu wasalam. Dhe unë e them me bindje. Pse e them me këtë e përmend të parashikoj se tash nuk është se kam gjetur me ai libër referenca këtu, por e them me bindje që ky 23 vjeçar që pejgamberi alayhisalatu wasalam qoftë edhe një veprim pejgamberi sa nuk e ka bërë spontanisht. Qoftë një veprim. Gjithçka ka qenë planifikuar nga pejgamberi Muhammed alayhisalatu wasalam. Dhe ky 23 vjeçarshi, pavarësisht se as kërkuan as në Kur'an as në Sunet nuk na është thënë me fjalë që dëgjoj, për 23 vjet ti do ta realizosh me këtë mision. Mirë, por edhe ky 23 vjeçi vetvete ka një kuptim madhor. Për mua cili është kuptimi? Si është e mundur që pejgamberi sa bëri këtë arritje kaq të madhe për 23 vjet? Pra ngriti si më tha një strukturë madhore, hyjnore, në faqe dheut si më tha, pra një strukturë me ose sistem të Islamit i aftë për çfarë? Për të konkuruar le të themi me gjithë civilizimet e tjera, madje i aftë për t'i futur të gjithë civilizimet e tjera në strehën e Islamit. Dhe kjo del pa akoma dhe më tepër si më thanë në arritjet që bëri Ebu Bekri dhe Omeri. Do të thënë më pak se 35 vjet apo 36 vjet, o le të themi në më pak se 40 vjet, Islami sondoi komplet lindjen e mesme. Le të themi ky 3 vjeçar që pejgamberi ka qenë një lloj kështu përcaktimi hyjnor, por kjo Omeri kishte përcaktim hyjnor. Do të kemi parasysh vëllezër dhe motra që Islami arritjet madhe që bëri si më thënë, le të themi, Islami në burim është hyjnor, misioni është hyjnor, kurse arritjet konkrete ndër civilizuese ishin njerëzore, u bë gjithë me mundin njerëzor. Atë është 23 vjeç, çfarë do të thosh, ose ke 40 vjeçi. Do të thotë me fjalë që kjo arritje e madhe u bë 23 vjet sepse pejgamberi alayhisalatu wasalam dhe më pas ata që edukoi pejgamberi dhanë maksimumin e maksimumit. Pra si më thënë, le të themi eficienca e shfrytëzimit të energjive të tyre ishte në maksimum. Prandaj me fjalë bën këto arritje të mëdha. Bën këto arritje me fjalë të mëdha. Dhe vetëm këtu shpjegohet se si ka mundësi në një afat kohë kaq të shkurtër bën këto arritje me fjalë gjigande, me fjalë kaq të mëdha, sepse çfarë? Pas le të themi kuptimit të thellë të Islamit, pas kuptimit të thellë, dhe pas le të themi konkretizimit tek vetja e vet, edhe pas si më thanë ndihmës së Allahut mandushëm dhe ato 4 element që përmendëm dje me fjalë apo 8 element, 8 burimet e energjisë muslimanit, ftuesën rrugë të Zotit, ata si më thanë le të themi ai brez dhe breza që erdhën më mbrapa, ai brez thash shfrytzuan maksimalisht kapacitetet e tyre në një afat kohor sa më të ngushtë.
në një afat kohër sa më ndoshta dhe këtu na del pa surja Asr. Pse Allahu më mandushën betohet në kohën? Wala Asr. Betohem në kohë. Innal insana lafi khusr. Njeriu është në humbje. Shive, betohem në kohë, njeriu është në humbje. Do me thënë është humbje në marrëdhënie me çfarë? Me kohën. Bukur, pra ne Allahu mandushëm na mëson çfarë? Na mëson se si me shfrytëzoj kohën. Illa alladhina amanu wa amilus salihat. Përveç kujt? Pra në kohë njeriu është i humbur, përveç cilës kategoritë njerëzve, ata që e shfrytëzuan kohën me çfarë? Me besim, me punë të mirë, wa tawasaw bil haqq, ata e rekomanduan njëri tjetrin për hakun dhe të vërtetën, edhe e rekomanduan njëri tjetrin me durim. Po të meditojmë për durim në çfarë? Në këtë rrugë. Po të meditojmë tash, këto 4 elementë që kanë të lidhur me mënyrën e shfrytëzimit të kohës, te kjo sura Asr, do të shikojmë me fat që kemi të bëjmë, pra në fund dalim me konkluzion çfarë? Bukur, dhe po të kem kohë pak më atë do ta kishte shfrytzuar, do ta kishte përmendur edhe shumë detaje të tjera këtë koncept. Po mjaftojmë me kaq sepse koha është e kufizuar në kuadër kësaj ligjërate. Këtu del pa me fjalë mesazhi kush që le të themi janë të shpëtuar ata që maksimalisht pa abuzu qoftë edhe me një sekond jetës vet e shfrytëzojnë këtë afat kohor që u ka dhënë Allahu mëndushëm nga lindja deri në vdekje me çfarë? Me besim, me punë të mirë, me ftesë në rrugë të Zotit, wa tawasaw bil haqqi. Duhet këtu është ndër veprimi njerëzve, atyre që kanë besuar hakun dhe atyre që akoma s'kan besuar, edhe rekomandoj një tjetrin për durim sepse rruga e ftesës me fjalë ka çfarë? Ka vështirësi dhe ka probleme dhe ka sfida dhe duhet me duru për të dalë me kujt, për të dalë në qosh, si më thon këtë misioni deri sa ma u takume, derisa të takojmë me Allahun e mëndush. Pra me fjalë, elementi që ka të lidhje me shfrytëzimin maksimal të kapaciteteve dhe të energjive që na ka dhënë Allahu mëndushëm në një afat kohor sa më të ngushtë është nga elementet më të rëndësishëm të le të themi suksesit të planifikimit ose të një planifikimi të suksesshëm. Tashti dal nga dal po i dalim temës në fund, sepse edhe elementet kryesorë të planifikimit ne i përmendëm. Ajo që del pa, ose që nxjerr pa rëndësinë maksimale të planifikimit në jetën tonë është se ne kemi qëllim të caktuar, për cilin, si më thanë, me cilin jemi obliguar në jetë. Dhe siç e tham pak më sipër, kjo është me një nga elementet ose elementi kryesor, nga elementi kryesor i planifikimit. Sepse të planifikosh do të thotë njëkohësisht të di se për ku i shfrytëzon energjitë dhe kapacitetet tuaja. Siç thotë edhe këto Allahu mëndush na ka përmendur në mënyrë të drejtë për drejtë. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Dhe kur Zoti jot i tha melekëve, unë do të krijoj në tokë një mëkëmbës. Dhe e shpreh formë tjetër, do të thotë mëkëmbës, ti je mëkëmbësi i Zotit në tokë, do të thotë me fat ti je adhuruesi i tij. Do të thotë që me fat gjithë jetën tënde të organizosh në përputhje me udhëzimet e Zotit dhe urdhrat e tij dhe ndalesat e tij dhe me mësimet e tij dhe me orientimet e tij që kështu të arrish maksimumin e përfitimit në dynja dhe maksimumin e shpërblimit në botën tjetër. Pra që jeta në faqet dheut të jetohet në përputhje me muradin e Zotit dhe me qëllimin dhe synimin e tij. Dhe na thot Allahu mëndshëm, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk i kam krijuar xhindet dhe njerëzit përveç se për të më adhuruar mua. Dhe te ky ajet kuranor, prapë në kuadër planifikimit na përmend Allahu mëndshëm një detaj shumë të rëndësishëm. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Nuk dua prej jush as furnizim, as nuk dua të më ushqeni, pse inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, sepse Allahu mëndshëm është furnizuesi, ar-razzaq. E ka dhënë me fjalë sigat al-mubalagha, maksimumi, ha? Allahu mëndshëm është furnizues pafund, dhul quwwati al-matin, i fortë dhe i fuqishëm. Kjo me fjalë nuk dua prej jush, kjo fraza, nuk dua prej kuranore. Nuk dua prej jush as furnizim, as me fjalë të më ushqeni, çfarë simbolizon vetvete? Na thot Allahu mëndshëm te kjo jetura në kujdes. Kujdes në rrugën tuaj me fjalë drejt objektivit, mos ju ashkëpusin në vëmendjen çështje dytësore të cilat kanë rëndësi vetvete, por gjithmonë me fjalë duhet të jenë në shërbim të kujt të këtij qëllimit madhor që është kushtet që ne kemi me Zotin tok. A do angazhohen me kërkimin e rrezikut? Po nuk është qëllim vetvete. Kërkimi i rrezikut për çfarë? Pa njeriu për çfarë punon? Njeriu punon për çfarë? Njeriu keton për të punuar, por i punon për çfarë? Për ta jetuar jetën, për ta shfrytzuar jetën në shërbim të kujt? Në shërbim të qëllimit madhor që është adhurimi i Zotit. Prandaj kërkimi i rrezikut nuk është qëllim vetvete. Kërkimi i rrezikut është mekanizëm. Pra me fjalë është e vërtetë që Allahu mëndshëm nuk e ka kufizuar pasurimin dhe jo me kohë ka bërë zakatin shtyllt e Islamit, por na thot me fjalë se sa më të përqendruar jeni tek prioritetet që është qëllimi madhor, aq më shumë do të shijoni mirësitë e dynjas, aq më shumë keni për t'i dhënë, keni mundësi më u dhënë dimensione, si më thënë, të tjera, hynore dhe fisnike me fjalë të kapitalit dhe mirësive me fjalë të dynjas. Edhe kjo pasja e vëmendjes tek le të themi rreziku i shkputjes ose i devijimit rrugës nga qëllimi kryesor, dhe kjo është një nga elementet kryesorë, si më thënë, të planifikimit, sepse joshjet në rrugën tonë drejt synimit madhor janë me fjalë të shumta. Mund të jenë me fjalë joshje të mira, pra që i ka qef nefsi, mund të jenë edhe joshje të këqija, pra sprova të ndryshme me fjalë, siç është edhe sprova
e aktualitetit, si më tha. Pra, edhe pse jemi në këtë sprovë, ne prapë jemi robë të Zotit, prapë me fjalë jemi adhurues Zotit, prapë me fjalë jemi të ngarkuar që të adhurojmë Allahun e mënyrshëm dhe prapë jemi të ngarkuar që të përhapim të mirën brenda këtyre kushteve me të cilat na ka sprovuar Allahu i mënyrshëm. Pra, planifikimi ka shumë rëndësi për arsye se ne kemi qëllim. Dhe për këtë qëllim duhet të realizojmë gjitha kushtet. Kush është qëllimi më kam si Zotin tokë dhe adhuruesi i tij. E dyta gjë, duhet kemi parasysh dy gjëra kryesore, sepse koha është e kufizuar dhe kapaciteti janë të kufizuar. Sa kaq, duke pas parasysh se koha dhe kapaciteti janë të kufizuar, del pa çfarë? Rëndësia madhore e përqendrimit të energjive. Mos është kapërderdh, na thotë Allahu më shumë pejgamberi, mos u hapërda, mos është përqendro. Godit me goditë përqendro. Ha? Wastaqim kama umirta anta wa man tabamak. Përqendro me fjalë dhe stabilizo. Përqendro det kujt qëllimi që ka përcaktuar Zoti ti, i thot pejgamberi dhe gjithë ata me fjalë që kanë besuar me ti. Përqendro, mos u hapërda. Në shumë raste na ndodh me fe jemi shumë entuziast ndaj qëllimeve dhe objektivave të mëdha, shumë entuziast. Mirë, po për shkak të rrugës së gjatë 1, ose për shkak të monotonisë jetës 2, ose për shkak të josheve të dunjas 3, ose për shkak të sfidave madhore apo të vogla që na dalin në jetë, prova të ndryshme me shnet, me pasuri, ku di se çfarë, fillon dal gadal me fjalë çfarë? Fillon me fjalë dhe zbehet, si më thënë, entuziazmi për të shkuar tek qëllimi madhor. Pa për qenë ftues të Allahut mënyrshëm dhe për qenë një misionar në faqe dhe adhurues të Allahut mënyrshëm. Allahu mënyrshëm lëshon këtë situata pse për të thënë o robët e mi. O robët e mi, ju duhet jeni robët e mi dhe misionarët e mi në faqe dhëut në gjitha situatat, sepse toka është e imja dhe kaderi është i imi. Dhe ajo çka ju me i fat ku duhet përqendroj kush është? Wastaqim kama umirta anta wa man tabak. Përqendro. I tha dikush pejgamberit sa sen përqendro drejt kujt? Qendro në rrugën e drejtë ti dhe gjithë ata që kanë besuar me ti. Dikush i tha pejgamberit, pejgamberi më rekomando. Tha kul amantu billahi thumma istaqim. Thuaj me i kanë besuar Allah, pastaj me i përqendro në këtë rrugë. Pse? Sepse me i sa do të mëdha të jenë vështirësitë, ato gjithmonë në fund janë çfarë? Të përkohshme. Bukur sa do të me i fatë mëdhaja të jenë mirësitë dhe sprovat e dunjas, dhe të jemi fama, pasuria, pushteti, ku di se çfarë, ato prap janë të përkohshme. Edhe nuk ka me i fjalë prioritet mbi prioritetin e kujt, mbi prioritetin e qenurit të robi i Zotit, me i fjalë dhe misionari i Zotit në tokë. Dhe adhuruesi i tij dhe i përcjellës i dritës Zotit në faqe të dhëut. Gjithçka prap me i fjalë elementi i përcaktimit prioriteteve është i domosdoshëm. Kush është prioriteti për një ftues? Është me qenë si më thënë përhapësi i dritës Allahut më në faqe të dhëut. Adhuruesi i Zotit në tokë dhe përpjekja maksimale për të përfshirë gjithë robët e Zotit për të qenë adhurues të Allahut të mënyrshëm. Jo se Allahu mënyrshëm ka nevojë, nuk ka Allahu mënyrshëm nevojë. Mi për robi vetë ka nevojë me jetu si robi i Zotit në faqe të dhëut. Dhe ky aktualitet cilin po jetojmë, siç e kemi thënë edhe kujtesa të tjera, po nxjerr maksimumi në mënyrë maksimale, si më thënë, po nxjerr pa që njeriu ka nevojë me fjalë të përjetojë mirë, pra të kujtohet mirë që është robi i Zotit dhe shumë shpejt ka për të marrë jeta. Ja, pra në aktualitetin tonë gjithçka u xhbo. Vlera e gjithçka u xhbo, edhe pushtetit, pra sot me fjalë barabartë. Pushtetarët jo pushtetarët, masat me drejtuesit, të pasurit me të varfrit, gjithë me fjalë gjithë barabartë, gjithë pa përjashtim. Pse? Se gjithë janë barabartë përballë sfidës. Kjo sfidë i ka sfiduar gjithë. Kjo sfidë me fjalë ka prek gjithë. Kjo sfidë ka kufizuar gjithë, kjo sfidë ka burgos gjithë. Dhe sot ne dëgjojmë që edhe drejtues të mëdhenj me fjalë të civilizimit bashkëkohor sot janë me fjalë të prekur me koronavirusin. Pra me fjalë ka barazuar gjithë. Dhe këtu na thot çfarë? Na thot Allahu mënyrë ju gjithë jeni robët e mi. Pra ai na thot me fjalë shatibi o Zoti më shëroft, inna Allah yuridu min ibadihi an yakunu ibaduhu ikhtiyaran kama hum ibaduhu tiraran. Allahu mënyrë do për robët vetë që jeni robët e tij në mënyrë të vullnetshme, të ndërgjegjshme, siç janë robët e tij në mënyrë të pavullnetshme. Pra njeriu i duket vetja me fjalë se ka arritur, kupton? Un jam pra flasim për mohusit, pra faraoni çfarë? Faraoni ju duk se ishte zot, sepse kishte pushtet po, pasuri po, fam po, qefe po. Bukur dhe gjithë njerëzit filluan të nënshtrohen sepse astan me fjalë i demoralizoi dhe i zhvlerësoi me fjalë, i bëni që ndjen inferior ndaj tij, më dhan, edhe mendoi se është zot në tokë. Ama çai bëri Allahu mënushëm, pas 9 argumentash hynor, pa 9 herë Allahu mënushëm e bëri faraoni që të ndihet çfarë? Të ndihet rob. Po jo rob thjesht, se rob kush është? Robi i Zotit. Ai që e ndjen që është robi i Zotit dhe kupton që është robi i Zotit dhe jeton si robi i Zotit. Kurse ata që her pas here janë të detyruar të nënshtrohen, siç është rasti i koronavirusit, ata janë sklever, nuk janë rob, janë sklever të Zotit. Pra koronavirusi i ka ndarë njerëzit në dy grupe, robër të Zotit dhe sklever të Zotit. Robër të Zotit kush janë? Robër të Zotit ata që e ndjen që janë robër të Zotit dhe falenderojnë Zotin për këtë sprovë edhe jetojnë këtë sprovë me Zotin. Kush janë sklever? Ata që janë detyruar që të ngujohen, ata që sot janë në kenapas për spitale, po Zoti na ruaj me fjalë. Inshallah gjithë janë besimtarë, më thënë, por me fjalë janë sprovuar edhe me pabesim, ata që kanë qenë pushtetarë të mëdhenj dhe vazhdojnë të jenë, po prapë janë sprovuar me fjalë me koronavirus, janë të ngujuar madje në për spitale dhe mazallah me fjalë, nëse janë për atyre që nuk besojnë Zot, ata i bie janë sklever. Pra besimtari në këtë sprovë është rob i Zotit, pa besimtari është me fjalë skllav i Zotit.
Pra Allahu mëndueshëm thot Shatibiu kërkon për robët e tij që të jenë robët e tij, çfarë? Në mënyrë të vullnetshme, siç janë robët e tij në mënyrë të pavullnetshme, në mënyrë me fat të pavullnetshme. Prandaj me fat elementi i përqendrimit të energjive është element madhor në planifikimin e ftuesit në rrugë të Zotit. Na thot Allahu mëndueshëm alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Është Allahu që ka krijuar vdekjen dhe jetën për të parë se kush është më punë miri. Shikoni, Allahu mëndueshëm këtu përmend vdekjen para jetës. Allahu ka krijuar vdekjen dhe jetën. Pse ka përmendur vdekjen dhe jetën? Pse ka përmendur vdekjen përpara? Sepse asta me njeriu është qenie e vdekshme. Bukur, pra njeriu ka lind për të vdek, pra në dynja ka lind për të vdek. E para është qenie e vdekshme, potencialisht në çdo sekond, madje në çdo milisekond, pa më pak se një sekond, është e vdekshme dhe e dyta, shumë shpejt ka për të vdek. Pra në dynja s'ka për të jetuar, ka për të vdek. Mirë po me një fjalë, në dynja ka për të vdek, bukur, pse? Ka për vdek me fjalë sepse ka për të realizuar qëllim dhe pas këtij qëllimi mbaron misionin e tij në tokë dhe do kaloj ka Allahu mëndshëm. Pra ne duke pas parasysh se ne jemi qenie e vdekshme, do të thënë jemi me kohë caktuar në dynja. Çfarë duhet më bë? Pse na ka sjellë Allahu mëndshëm? Pra ai që ka krijuar vdekjen dhe jetën. Ku është jeta? Pas vdekjes, ku është? Në botën tjetër, aty është jeta. Wa inna dar al-akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Pra bota tjetër është përjetësia, thot Allahu mëndshëm, nëse ata do ta dinë. Pra nëse duan realisht ta dinë se ku është përjetësia, është në botën tjetër këtu, se këtu është qenie e vdekshme. Bukur. Atëherë se më thënë, pse na duhet me fjalë? Pse jemi kjo qenie mes dy kufive kohore? Dhe këtu është e çuditshme. Allahu mëndshëm këtu na prezanton si një qenie me kohë përcaktuar mes dy kufive kohore, vdekja dhe jeta. Pse atëherë? Pse na ka kriju liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, që t'ju sprovoj se kush është me fjalë më punë miri. Jo që bën punën e mirë, që bën punën më të mirë, që do thotë çfarë? Përqendrimi i të gjithë energjive drejt një pike të caktuar, qëllimi i ekzistencës, përqendrimi me fjalë shfrytëzim maksimal i këtyre kapaciteteve në kohë. Do të thonë me fjalë të arish maksimumin efektit të shfrytëzimit të energjive në kohë të caktuar. Në kohë me fjalë. Dhe kjo përcjellet vetëm me sa shumë të rëndësishëm. Pse? Duke pas parasysh se vdekja është e befasishme, ky ajet kuranor fton çfarë? Ti je vazhdimisht i mobilizuar me Zotin, dhe vazhdimisht i mobilizuar për të përhap fenë e Zotit në faqet dhëut. Dhe vazhdimisht ti je i mobilizuar me shqetësimin, atë shqetësim që e do Allahu mëndshëm, fort. Pra, do të thonë, ky ajet kuranor të mobilizon të gjitha energjitë në çdo sekondë të jetës. Pra të mobilizon me që ti je vazhdimisht, do të thonë, korrekt me Allahun e mëndshëm Zotin e gjithësisë. Dhe sa më i madh ket misioni që i ka vënë vetes njeriu, aq më i madh, aq më kuptim me fjalë merr ky ajet kuranor. Elementi i fundit për ta përmbyll, lidhur me këtë temë është se një nga elementet kryesorë të planifikimit është trashëgimi i misionit ndër breza. Nduam të vendosim një standard, një matës, për se sa i suksesshëm ka qenë një brez i caktuar në misionin e tij. Le të shikojmë se sa mirë dhe saktë dhe bukur dhe në mënyrë perfekte e ka përgatitur me fjalë stafetën e tij si brez për brezat që vinë më mbrapa. Problemi kryesor i civilizimeve kush ka qenë gjithmonë, siç e thonë me fjalë studios, e thot Gustav Le Boni tek libri i tij Psikologjia e popujve dhe turmave, thot Arnold Toynbee tek libri i tij me fjalë për le të themi historinë e civilizimeve, na e thot mbi gjitha na e thot libri i Allahut mëndshëm, Kur'ani na e thot profeti alayhis salam me fjalët e tij, po edhe me jetën e tij. Me fjalë unë përmenda këto dy referenca, le të themi duke pas parasysh se kemi argumentuar bollshëm me fjalë nga Kurani dhe nga Suneti lidhur me këtë çështje, por e bukur është me fjalë se edhe studiues të civilizimit na tregin vëmendje tek kjo pikë. Një nga problemet kryesorë të civilizimit kush ka qenë? Madje ky ka qenë ai krimbi që i ka hangër përmenda civilizimit është se kur një brez i caktuar ka triumfuar ndaj sfidave, do të thënë ka bërë arritje të veta, bukur, në vend që të vazhdoj rrugën, le të themi, për ta konsoliduar këtë arritje, që të përgatis edhe brezin që vjen e para për të ditë me fjalë se si ta mbarti këtë mision edhe për brezat e tjerë, edhe e dyta se si t'jeti aftë me u përballë me sfidat në rrugën e misionit të tij si brez. Ky brez çka ka bërë? Me që të bëj këtë me fjalë është marrë dhe është angazhuar me shijimin, duke shiju ekskluzivitetet e arritjeve. Dhe le të themi e ka haru, si më than, misionin e tij që është përcjellja e këtij misioni ndër me fjalë ka haru faktin që duhet me përcjell misionin ndër breza, duhet me eduku brezin e ri për ta mbartë këtë mision dhe për të përballë me sfidat. Dhe kështu kanë filluar, si më than, çatia e civilizimit të bien mbi kokë me fjalë atyre që janë angazhuar me të. Dhe mos harrojmë se kjo është problem madhor edhe kujt? Edhe aktualitetit tonë si shqiptar.
edhe aktualitet shqiptar. Pra rënja e komunizmit ishte një fazë ndërcivilizuese. Ishte një fazë me fjalë ndërcivilizuese. Dhe problemi kryesor me fjalë le të themi i ekonomisë shqiptare, po edhe i politikës shqiptare, pra korrupsioni kujt se çfarë. Pse ka ndodhur korrupsioni në shoqërinë tonë? Dhe pse ndodh korrupsioni në përgjithësi ndër shoqëritë e tjera? Ndodh veçanërisht me pas arritjeve të mëdha. Bukur, sepse kasta që e ka drejtuar shoqërinë në përballje me këtë civilizim, çka ka bërë? Ka manipulu, ka spekulu me kauzën, të cilës me fjalë të cilë ka darë përballë e ka drejtuar për të triumfuar, për çfarë? Për të shiju privilegjet e çfarë? E ka abuzuar me të, e ka përdorur për të pasuruar xhepat e vet, për të marrë me fjalë bankat e veta dhe për të shiju dynjan, me thënë, vend që të mobilizohet për çfarë? Për të edukuar brezat e ri, me thënë që e para me fjalë të vazhdojnë, me thënë, rrugën e misionit të tyre për ta ngretë, për ta zhvilluar popullin e vet, dhe e dyta, për të ditë se si me u përball me sprovat që dalin, duke pas parasysh se rreth e rrotull me fjalë popujt kanë edhe popujt të tjerë, të cilët kanë ambicet e veta dhe kanë ato, le të themi, ëndrat e veta dhe aspiratat e veta. Dhe në shumë raste me fjalë aspiratat e tyre kërkojnë të kalojnë kufite gjeografik me fjalë të tyre. Kështu që me fjalë ky parim vlen, me thënë, i vetëm për ftesën, por vlen edhe për zhvillimin e popullit, duke pas parasysh se civilizimi vetvete çfarë janë? Civilizimi vetvete janë thjesht munde të akumuluara të brezave. Çdo civilizim vetvete, pra çdo brez në civilizim, në kontributin e tij në civilizim, është si puna e katëve të shtëpisë. Brezi i parë vendos themelët, brezi i dytë kati i parë, brezi i tretë kati i dytë, kështu me radhë. Dhe me fjalë, këto katët që vinë janë të lidhura, si më thanë, katët e për me janë të lidhura me katët që vinë poshtë. Nëse ndonjë kat me fjalë është çfarë? Pra forca e katit të sipër, forca edhe konsolidimi katës i varë mënyrë të drejtë me kë, me forcën dhe konsolidimin e katit të më poshtëm. Sa më i fortë jetë kati më poshtëm, aq më i fortë të jetë me ka mundësi të jetë kati i sipërm. Pra me sot kemi folur për një temë që është realisht jashtëzakonisht e rëndësishme dhe në civilizimin bashkëkohor konsiderohet nga shkencat më të rëndësishme, por fatikisht, me thënë, civilizimi islam 14 shekullor kësaj lloj teme i ka kushtuar një rëndësi të veçantë, pra është trashëgues brez pas brezi dhe në momentin me fjalë kur stonuan në civilizimin islam dy gjëra. E para takvaja, devotshmëria, edhe e dyta çështja e planifikimit me gjithë elementet e tij përbërës që ne përmendëm, sepse planifikimi është një paketë konceptesh, atëherë civilizimi islam ra. Dhe po shikojmë në 14 shekull civilizim, aty ku është ngrit pas rënjes civilizimi, aty ka pas parasysh dy gjëra. Pra janë zhvilluar dy gjëra. E para takvaja, frika ndaj Zotit, dhe e dyta çfarë? Mobilizimi maksimal nëpërmjet planifikimit perfekt. Zoti ju shpërblet me të mira, Zoti ju nderoft. Normalisht ne sot përmendim thjesht disa elementë me fjalë, elementët kryesorë të domosdoshmërisë planifikimit, përndryshe planifikimi është një dije e gjerë. Selamu alaikum wa rahmatullah. Zoti pas pranoj për gjithë, uroj që të jetë sa më e dobishme kjo që thamë deri tash. Dëgjohemi nesër me lejen e Zotit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslim ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina wa habibina wa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fillojmë me emrin e Allahut, më shpëlodit. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi më shpëlodit. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëshortët e tij, dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në gjykimin. Vëllezër dhe motra, selamu alaikum wa rahmatullah. I lutem Allahut mëndshëm që në ditën e tretë të kësaj jave të jeni akoma dhe më të afërt Zotit, duar dhe më të përmendur lidhje me madhështinë e Zotit edhe me qëllimin e ekzistencës tonë. I lutem Allahut mëndshëm që njëkohësisht që këto tema dhe ligjërata që e kemi mbajtur bashkërisht të kenë pas ndikimin e vet sa do pak në këto dy qëllime madhore të cilat i përmenda pak më sipër. Për sa i përket temës sotme, ka të bëjë lidhje me prioritetet e ftesës. Do të thonë cilat janë le të themi çështjet parsorë nga cilat duhet të niset ftesa në rrugë të Zotit, ose drejt së cilave, ose çështjet me cilat spari duhet të prezantohen njerëzia me Zotin dhe me fenë e Zotit gjithësisë. Këto lloj, le të themi, kjo lloj çështje ka rëndësi vendimtare për disa arsye. Arsyeja e parë është se kursen shumë energji. E dyta gjë, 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 kur
shkurton le të themi rrugën shumë mes ftuesit dhe të ftuarit dhe mes të ftuarit dhe lidhjeve me Zotin dhe fen Allahut më dhe lidhjeve me Zotin dhe fen Allahut mëndshëm. Plus kësaj, pas e parasysh kësaj çështje, e shpëton njerëzin, njëkohësisht edhe ftuesin, nga humbja në përpjekje ose më drejt në debate anësore, në çështje të cilat në shumë raste edhe nuk ka asnjë lloj problemi dhe për të cilat nuk do të pyetet me ditën e Kiametit. Sa kaq duke folur vetëm për rëndësinë, ne sado pak kuptuam se çfarë kemi parasysh me prioritetet të ftesës në rrugën e Allahut mëndshëm. Ndryshe, mund të themi se prioritetet e ftesës janë pikërisht prioritetet e fesë. Dhe kur flasim për prioritetet e fesë, kemi parasysh pikërisht ato element dhe ato le të themi çështje pa cilat feja nuk quhet fe. Çështja e fesë është si puna e një ndërtese. Pastaj ka ndarjet, le të themi muret e tjera me radhë, pastaj vjen le të themi orëndit ose arredimi, pastaj vjen le të themi aspekti dekorativ. Kështu është edhe çështja me fjalë e fesë. Në fe ka çështje të domosdoshme, pa cilet feja nuk mund të konceptohet, nuk bën sens. Pra nuk ka koncept feja pa to, nuk mund të quhet fe. Dhe ka çështje të cilat le të themi lehtësojnë le të themi konceptimin e fesë dhe praktikimin e saj, dhe ka çështje të cilat e zbukurojnë le të themi fetarizmin ton, zbukurojnë me fjalë dhe marrëdhënien me Zotin dhe marrëdhënien me fen. Sa kaq përcaktimi i prioriteteve të fesë, rrjedhimisht edhe ftesës, ka dy pikë nisje. E dyta pas parës. E para është, le të themi, duke u referu burimeve hynore, Kuranit dhe Sunetit, të cilat shumë mirë na nxjerrin pas se çka është prioritare në fe, dhe me fjalë cilat janë ato çështje pa cilat feja nuk mund quhet fe dhe nuk mund të ekzistojnë në këmbë. Dhe e dyta gjë, edhe për këtyre çështjeve prioritare, duhet patjetër, si më thënë, me vendos një hierarki, një renditje, duke u referu kujt, duke u referu edhe aktualitetit. Edhe në gjenezë, në thelb, jo. Aktualiteti ndikon në përcaktimin e prioriteteve të, le të themi, aty për atyshme. Pra, të aty në prioriteteve që më shumti i përshtaten, si më thanë, ose ka nevojë aktualiteti edhe për këtyre çështjeve parsorë. Për të kthyer edhe një herë ke koncepti i çështjeve prioritare, ndryshe çështjet prioritare janë si puna e themeleve dhe kolonave të një ndërtese, ose si puna e një piste apo platforme nga ku le të themi niset le të themi fetarizmi jon dhe përkushtimi jon. Dhe këtu dua të rreq vëmendjen ke dy koncepte. Kur flasim për fe është diçka tjetër dhe kur flasim për fetarizëm është diçka tjetër. Feja është ajo çka ka zbrit Allahu mëndshëm në Kur'an dhe Sunet, dhe me fjalë ato çka ka zbrit Allahu mëndshëm prej prioriteteve të fesë në Kur'an dhe Sunet, pa cilat feja nuk quhet fe. Bukur që do thotë, edhe në Kur'an dhe Sunet ne kemi le të themi çështje të domosdoshme, pa cilat feja nuk ka kuptim, por kemi edhe çështjet le të themi dytësore që janë përmendur në Kur'an dhe Sunet, që ka rëndësinë e vet. Bukur, ka rëndësinë e vet, por ka rol me fjalë përplotësues të këtyre çështjeve parsorë. E dyta, koncepti i dytë që duhet pas parasysh është fetarizmi. Fetarizmi, ç'ke parasysh me fetarizëm? Koncepti i dytë që duhet pas parasysh është fetarizmi. Fetarizmi, ç'ke parasysh me fetarizëm? Fetarizmi vjen parasysh praktikimin ton të fesë. Pra feja janë burimet, kurse fetarizmi është praktikimi jon me fjali i fesë. Dhe me fetarizmin në përgjithësi kanë bërë lidhje çështjet praktike dhe dytësore. Praktike me fjalë dhe zbatimin e fesë, me anën praktike me fjalë të fesë, nga mënyra se si me fjalë ne e zbatojmë me fjalë fen, mënyra se si e zbatojmë, si më thon, fen. Kurse piketat nga ku nisemi ne për të zbatuar fen janë pikërisht ato çështje me fjalë prioritare. Për ta konkretizuar me fjalë temën tonë. Atëherë me fjalë cilat janë çështjet prioritare? Parim shumë i madh, që është parim me fjalë kuranor, që e potencojnë shumë dietarët musliman. Një prej tyre me fjalë që e ka hedhur, si më thënë, me themele këtë koncepti është edhe Sheh Kardawi, Zoti e ruhet, po edhe ulemat të tjerë dhe dietarët të tjerë para tij, si puna e Imam Shatibiut e të tjerë. Prioritetet le të themi konkrete të fesë
Le të themi pra parimi është i tillë, le t'i kushtojmë rëndësi gjërave aq sa i ka kushtuar rëndësi Kurani dhe Sunneti. Pra le t'i kushtojmë rëndësi gjërave aq sa i ka kushtuar me rëndësi Kurani dhe Sunneti. Do gjejmë në aktualitetin tonë që në shumë raste humbim me fakot u përplas për njëri tjetrin duke pyet dhe stërpyet duke stërhollu në çështje të cilat me fjalë mund të ketë përmend pejgamberi sa një herë ose dy herë, ose në çështje të cilat kanë rol le të themi përplotësues në përkushtimin fetar konkret, siç është për shembull puna e lëvizjes së gishtit me fjalë në namaz. Është çka kuptojmë në që është përplotësuese dytësore. E kuptojmë në duke u referuar me fjalë koncepti që nëse ne e lejmë këtë lëvizjen e gishtit në namaz, a na quhet namazi? Na quhet namazi. Namazi me fjalë na quhet, pa pikë dyshimi. Bukur, atëherë bie me fjalë pra për ta sqaruar pak më tepër, cilat janë çështjet pra edhe vet brenda çështjeve prioritare të prioritare të Islamit, siç është rasti konkret namazi, ka çështje të tjera prioritare brenda vetëm me konceptit prioritar. Për shembull, le të marrim në namazin. Brenda namazit kemi shumë veprime, për shembull, kemi me veprime para namazit dhe pas namazit. Për shembull, le të marrim abdesin. Edhe abdesin vetë ka çështje prioritare, siç janë 4 kushtet e abdesit, por ka edhe çështje plotësuese. Për shembull, çështja prioritare e abdesit kush është? Me la me syt, me la krah deri në bryl, bashkë me duart, si më than, me fshi kokën, qoftë edhe një herë vetëm dhe me la këmbët. Këto janë çështje prioritare dhe nganjëherë plotësuese kush janë? Me la 3 herë, bukur, me fshi me fjalë, me la veshët, me la gojën edhe hundën. Bukur, këto janë me fjalë çështje çfarë dytësore. Janë pjesa e abdesit, po janë çështje dytësore. Kur vjen puna ke namazi, brenda namaz kemi me fjalë qëndrimin në kam, për shembull surën Fatiha, që është me fjalë nga shtyllat e namazit, ose me fjalë leximi i Kuranit, siç e kanë me thebi Hanefi, thjesht leximi i Kuranit, pavarësisht Fatiha apo Kuran, sejdë, rënja ruku me fjalë deri në fund të këtyre shtyllave. Po brenda rukut sa kemi? Duhet me thënë subhana rabbiyal azim. Në rregull? Po subhana rabbiyal azim njëra apo 3 herë. Kjo me fjalë 3 herë është çfarë? Ç'është plotësuese. Pra nëse themi qoftë edhe një herë, atëherë me fjalë ne kemi kryer detyrimin, po edhe vetë thënia sura e subhana rabbiyal azim vetë çfarë është? Është me quhet, sepse më rëndësishme se sa vetë thënia subhana rabbiyal azim është vetë rukuja. Kështu me fjalë edhe puna e sejdës me fjalë me subhana rabbiyal ala deri në fund. Pra si me thënë, kemi dy koncepte shumë të rëndësishme, feja dhe fetarizmi. Feja me ka të bëjë me burimet dhe kryesisht ka të bëjë me ato çështje pa të cilat feja nuk ka kuptim. Atëherë kthehemi në një herë, cilat janë këto çështje pa të cilat feja nuk ka kuptim. Atëherë kthehemi në një herë, cilat janë këto çështje pa të cilat feja vetvete nuk ka kuptim. Kthehemi edhe një herë konceptit. Për të kuptuar këtë, le të shohim se cilave çështjeve u ka kushtuar rëndësi madhore me fjalë Kurani. Bukur. Çështja më madhore që i ka kushtuar rëndësi me fjalë Kurani është kush? Çështja me cilën në fillim ka zbrit. Kush? Çështja me cilën në fillim ka zbrit. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Lexo me emrin e Zotit tënd i cili krijoi. Pra çështja më madhore e Kuranit janë dy piketa madhore. Pra që kanë lidhje me dy piketa madhore. Çështja e parë është njohja e Zotit me cilësi dhe atributet e tij, dhe çështja e dytë është me fjalë njohja e qëllimit të ekzistencës së njerëzit. Atëherë boshtet e Kuranit dhe që janë edhe dy boshtet e Sunetit që i ka shpjeguar praktikisht me fjalë Suneti, janë njohja e Allahut mëndshëm dhe njohja e qëllimit të ekzistencës. Po njohim këto dy boshte dhe më njëherë ne do kalojmë ke boshti i tretë, që do të thotë me fjalë dalim ke boshti kush mënyra e adhurimit të Allahut mëndshëm. Edhe me fjalë ky boshti i tretë për adhurimin e Zotit kalon nëpërmjet kujt? Dy boshteve të para, njohja e Zotit dhe njohja e qëllimit të ekzistencës. Pra kur fillon njeriu të adhurojë Zotin? Pasi e ka njohur Zotin si merituesi i vetëm i adhurimit të Zotit dhe pasi e kupton se ky lloj detyrimi, pra adhurimi i Zotit i përket kujt? I përket me fjalë njeriu. Edhe me fjalë ky boshti i tretë buron nga këto dy njohje madhore. Pra u bën 3 boshte. Boshti tjetër me fjalë Kurani që përbën prioritet me fjalë, përbën themele dhe shtyllë. Kush është? Është si më thënë kuptimi i vlerës së jetës. Pa jeta me vetëm me fjalë koha, konsiderohet me fjalë nga boshtet e Kuranit. Boshti tjetër i Kuranit kush është? Është si më thënë njohja e atyre që quhen me fjalë nënat e vlerave humane, morale dhe njerëzore, siç janë me fjalë liria, siç është drejtësia, siç është si më thënë puna e ndershme, siç është koncepti i meritokracisë, me fjalë që shumë kush me fjalë mund ta quhet çështë barazie, po me fjalë ky koncepti i barazisë ha me fjalë ha debat, si më thënë respekt njeriu, pra shenjtëria me fjalë kujt e jetës së njeriu, e dinjitetit të tij, e pasurisë së tij, e mendjes së tij, e familjes së tij, e prejardhjes së tij, e identitetit të tij etj. Pra këto me fjalë çështje bosh me fjalë të Kuranit, moralet e larta, vlerat morale të larta, siç është çështja e ndershmërisë, çështja e thënies së drejtë dhe veprimit situatat, çështja me fjalë konceptit të dersës halal, të gjitha këto janë bosh me fjalë
të Kuranit. Bosh tjetër i Kuranit kush është? Është, si më thënë, njohja e rrugës se si adhurohet Allahu mëndër, që do të thotë, le të themi, identifikimi i nevojës tonë madhore për profet. Dhe ky konsiderohet nga boshtet madhore të Kuranit, sepse ne për të adhuruar Zotin ne kemi nevojë për konsiderohet nga boshtet madhore të Kuranit, sepse ne për të adhuruar Zotin ne kemi nevojë për model. Dhe këtë model na ka dhënë me fat Allahu mëndër tek profeti Muhammed alayhi salam. Çështja madhore dhe boshtet e Kuranit kush është? Është, si më thënë, besimi në botën tjetër. Pra vetë bota tjetër konsiderohet nga boshtet e fesë. Pse? Sepse nuk mund të jepet kuptim, le të themi, besimit në cilësitë e atributiut vetëm se me besimin në botën tjetër. Pra besimi në botën tjetër i jep vlerë kujt? Lodhjes dhe përpjekjes së ndershme të njeriu në faqe dheut, i jep kuptim kujt? Qëllimshmërisë së njeriu, pra njeriu me fjalë do quhej qenie. Pra do të ishte absurde përcaktimi i qëllimit të ekzistencës së njeriu, pra që është adhurimi i Zotit, nëse nuk do të kishte botë tjetër. Sepse ky qëllim madhor ka edhe një shpërblim me fjalë final. Mirë, po këtë shpërblim ne jemi vetë dëshmitar që në dynja nuk mund ta marrim të plot, sepse është natyra e dynjas e tillë. Ne shohim në fjalë dynja që kemi njerëz jetojnë, le të themi, jo ashtu siç ka urdhëruar Allahu mëndush, megjithatë në aspektin material atë, në atë çka na duket ne, jetojnë me fjalë shumë më mirë se sa shumë njerëz të real atë, në atë çka na duket ne, jetojnë me fjalë shumë më mirë se sa shumë njerëz të ndershëm. Pra vjen një moment, pra do vi patjetër ekziston me fjalë një vend diku ku Allahu mëndush shpërfaq përfundimisht, le të themi, drejtsinë e tij absolute, mirësinë e tij absolute, mëshirën e tij absolute, faljen e tij absolute dhe si do kujt me hakun që e meriton. Këto konsiderohen boshtet e fesë. Në aspektin kujt? Në aspektin e besimit. Në aspektin e besimit. Boshtet e fesë në aspektin e kujt? Në aspektin e praktikës. Kush janë? 5 shtyllat e Islamit. Dhe këtu duhet kuptojmë, le të themi, hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pra hadithet na e ka sjell Imam Njohuriu, dhe që të dyja janë hadithe të sakta, na i transmeton Umar al-Khattabi radhiyallahu anhu ardhahu, i cili thotë Islami me fjalë, pra kuptimi, se hadithi i parë është hadithi i Xhibrilit, hadithi i dytë me fjalë tek Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla. Shahadeti, pra të dëshmosh se nuk ka zot tjetër veç Allahut mëndueshëm, namazi, zakati, të dëshmosh se nuk ka zot tjetër veç Allahut mëndueshëm, namazi, zakati, agjërimi dhe haxhi. Mirë, këto duhet më ndal pak ke hadithi. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë bunya al-islamu ala khams. Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla. Pra shtyllat e Islamit janë tjetër dhe Islami vetë është diçka tjetër. Domethënë, i gjithë ky Islam, i cili është universal, që ka ardhur për të përfshirë gjithë jetën deri në ditën e Kiametit, por të madhe për të gjitha instancat e jetës njerëzore, është ndërtuar mbi këto 5 shtylla. Kjo i bie me fjalë çdo njëra prej këtyre 5 shtyllave, le të themi, në mënyrë kështu, le të themi, supozive, mban me fjalë një të pesën e Islamit. Pra ky Islam madhor që ka përfshirë gjithësinë, që është kaq madhështor, që ka zbrit me fjalë për një Allahu, një Zoti kaq madhërisëm, është ndërtuar mbi këto 5 shtylla, në këtyre 5 shtyllave. Dhe çfarë roli kanë me fjalë këto shtylla për ta mbartë me fjalë këtë Islam. Ky Islam vetvete është ndërtuar këtu mbi këto 5 shtylla, mirë po. Ky Islam vetvete në aspektin praktik, në jetën tonë të përditshme është ndërtuar mbi këto 5 shtylla. Që do të thotë, nëse ne realisht duam ta mbartim Islamin le të themi, si sistem jetën tonë ta mbartim Islamin le të themi, si sistem jetën tonë të përditshme, si individ, si familje, si shoqëri etj. Më radh, edhe nëse ne duam me fjatimit suksesshëm në përcjelljen e këtij Islami universal, bukur, që ka ardhur për të brendshme njeriu dhe të jashtme e tij, tek e gjithë njerëzia, ne duhet patjetër me fjalë të konsolidojmë këto 5 shtylla të Islamit. Që do të thotë, suksesi jon për të qenë misionar të Zotit në tokë kalon nëpërmjet këtyre 5 shtylla, sepse Islami ka ardhur për të mbartë nga ne edhe në jetën tonë edhe për ta përcjellë. Mirë, po i gjithë është ndërtuar mbi çfarë? Mbi 5 shtylla. Domethënë, forca jon, rezistuese për ta mbarë këtë mision. Ashtu siç ka thënë Allahu mëndush, kalon nëpërmjet kujt? Furnizimit me fuqi të vazhdueshme, nëpërmjet. Është Islami praktik. E para ishte Islami besimor, në pjesa e parë folën për prioritetet, koncept prioritare, në aspektin besimor, konceptual dhe shpirtëror, kurse këto 5 shtylla janë në aspektin me fjalë praktik, Koncept tjetër me fjalë madhështor, që është nga piketat më madhështore të fesë, është farë të jetuarit me Zotin në çdo lloj situate. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Thuaj namazim, kurbanim. Shikoni tash, pa namazi kurbani. Këtu është farë, është le të themi Islami në aspektin praktik. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jeta ime dhe vdekja ime janë për Allahun e mëndueshëm, i cili nuk ka shok. Do të thonë, unë vetëm nëse besoj në Zot vetëm, i cili nuk ka shok, unë mund ta jetoj jetën time, por edhe vdekjen time për hatër të Allahut mëndueshëm. La sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Dhe për këtë jam urdhëruar edhe unë i pari besimtar. Për çfarë jam urdhëruar wa ana awwalul muslimin? Dhe për këtë jam urdhëruar edhe unë i pari besimtar. Për çfarë jam urdhëruar?
që namazi im dhe kurbani im, pra namazet, le të themi ibadetet e mia, me aspektin specifik, namazi, kurbani, agjërimi, bukur, haxhi, puna e mirë, sadakaja etj. Me radhë, buzëqeshja, respekti i prindërve, respekti i komshive, por jeta ime dhe vdekja ime. Jeta ime dhe vdekja ime. Pse e ka përmend Allahu jeta ime dhe vdekja ime? Për të na thënë që ju robët e mi në çdo sekondë jetës tuaj jeni robët e mi, edhe duhet që në çdo, le të themi, moment jetës tuaj të jetoni me vetdije me fjalë si robët e mi dhe të pozicionoheni në çdo moment jetës tuaj me vetdije me fjalë si robët e Allahut mëndueshëm, pra në përputhje me atë që ka kërkuar Allahu mëndueshëm. Dhe kështu të humanitetit tuaj, edhe në gradat më të larta të qëllimit të ekzistencës, dhe në gradat më të larta të kënaqësisë Allahut mëndueshëm në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra ne ky koncepti i fundit konsiderohet nga konceptet le të themi, më të domosdoshme, nga piketat më madhështore konceptuale, por edhe vlerore me fjalë etike të Islamit. Bukur çfarë që të jetosh me Allahun e mëndueshëm kudo që je dhe si do që je dhe në çdo situatë ku je. Pra të jetosh me Allahun e mëndueshëm edhe në barkun e balenës, si shehu Nusi alayhis salam, të jetosh me Allahun e mëndueshëm edhe le të themi si Ejupi alayhis salam, të jetosh si Allahu mëndueshëm edhe si Yunusi alayhis salam, të jetosh si Allahu mëndueshëm edhe si Yusufi alayhis salam, edhe kur ishte në bus, edhe kur që skllav, po edhe kur u bë mbret. Dhe të jetosh me fjalë edhe si kush, edhe si Sulejmani alayhis salam, që ishte edhe nga më të pasur, më i pasur i dunjas, po ishte edhe më i pushtetshëm i dunjas. Edhe me fjalë, si më thënë, të jetosh me Allahun e mëndueshëm ashtu siç jeton ata. Dhe kur dëgjoi Sulejmani alayhis salam milingonën që po thriste milingonave të tjera, kujdese po vjen Sulejmani dhe mos ju shkel. Sulejmani çfarë bëri më një herë, tha: "O Allah i mëndueshëm, më mundso mushka." Pa duaja është e veçantë, më mundso të falenderoj për mirësinë që më ke dhënë. Pa nuk tha: "O Allah i mëndueshëm, të falenderoj për mirësinë që më ke dhënë." O Allah i mëndueshëm, më mundso të falenderoj për mirësinë që më ke dhënë. Fundit, pra shikoni, kjo është një detaj. Të falenderoj për mirësinë që më ke dhënë. Fundit, pra shikoni, kjo është një detaj. Sulejmani alayhis salam ishte mësuar me këto mrekulli që i kishte dhënë Allahu. Ja kishte nështruar natyrën gjithën. Erën ja kishte nështruar pemët, ja kishte nështruar malit, ja kishte nështruar gurit, zojt, etj. Kafshët zvranikët. Fundit dëgjoi Sulejmani çfarë? Dëgjoi Sulejmani alayhis salam një milingon duke folë. Pra përsëri kishte përjetuar këtë mirësi me Allahun e mëndueshëm, saqë si më thënë milingona, pavarësisht se e vogël, mua ty si më thënë pa madhështinë, le të themi, e Allahut mëndueshëm të përshfaqur, më tepër se kudo tjetër, edhe mirësinë e Zotit ndaj tij më tepër se kudo tjetër. Pra tek ai milingona e vogël. Pra si më thënë, Sulejmani nuk ma zërin me i fat çngrim, me i fat të milingonës, po një lidhje me çfarë? Me madhështinë e Allahut mëndueshëm të reflektuar tek milingona. Do të thotë, Allahu mëndueshëm, këtë milingon që me zot e dallon me sy, edhe asaj ka dhënë gjuhë, edhe asaj ka dhënë mënyrë komunikimi, po vetëm ky Allah me fuqinë e tij më ka bërë mua që unë ta dëgjoj me fat këtë milingon. Pra me fjalë, Sulejmani pa të gjëja më e vogël, le të themi nivelin më të lartë të madhështisë, reflektimin më të lartë, nivelin më të lartë të reflektimit të madhështisë së Allahut mëndueshëm në të. Dhe kjo milingon vetë profeson çfarë këtë ajetin kuranor. Le të themi edhe grimcat e sekondave dhe grimcat e ngjarjeve me jetu me Allahun e mëndueshëm. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jeta ime dhe vdekja ime janë për Allahun e mëndueshëm i cili nuk ka shok, dhe për këtë jam urdhëruar edhe unë i pari besimtarëve. Gjitha këto ne ku i kemi këto që trajtojmë deri tash. Ne i kemi të përmbledhur ke një hadith madhështor, që ndryshe quhet me hadithi i Xhibrilit që e transmeton Omri ibn Khattabi radhiyallahu anhu ardhahu, që e kemi përmendur edhe në disa ligjërata të tjera. Thot Omer ibn Khattabi u ardhahu ishim me pejgamberin alayhis salam në Mekë, në një mexhlis. Dhe në horizont u shfaq një burr me rroba të bardha dhe të pastra dhe me flokë të zinj. Ishte udhëtar, por nuk kishte shenja udhëtimi. Pra i huaj ishte, por nuk kishte shenja udhëtimi. Erdhi dhe ul përballë pejgamberit alayhis salam. I vendosi gjunjët e tij përballë gjunjëve të tij dhe duart e tij mbi kofshët e tij. Pa tamam si nxënës si para mësuesit të tij. Dhe i tha: "O Muhammed, më mëso se ç'është Islami." I tha pejgamberi sa: "Islami thashë të dëshmosh se nuk ka zot tjetër veç Allahut, të falësh namazin, dhe Muhamedi është robi i dërguar i tij, të falësh namazin, të japësh zakatin, të agjërosh Ramazanin." Tha Xhibrili alayhis salam, pa ky burr, sa akoma se kishin njohur që është Xhibrili, përveç pejgamberit sa tha ke drejtë, pa the drejtën. Dhe thot Omer Khattabi, ne u çuditëm. Ai e pyeste dhe prap e mbështeste dhe jepte të drejtë. Po ç'është imani? Tha të besosh në Allahun, në melajket e tij, në librat e tij, në profetet e tij, në librat e tij, në profetet e tij, në botën tjetër dhe në kaderin e tij. Prap i tha sadakt, ke thënë drejt. Po ç'është ihsani? Pa koncepti i fundit që trajtuam, ihsan do të thotë me i fjalë që ti ta adhurosh Allahun e mëndueshëm sikur ti e shikon atë, edhe pse ti nuk e shikon atë, ai të shikon ty. Do të thënë kur mundet besimtari sa më shumë beson.
Pa kthehemi koncepti I parë, piketa më madhështore e fesë, që është piketa bosh. Kush? Njohja e Zotit dhe besimi I tij me cilësitë dhe atributet e tij, pra që ndryshe quhet tauhidi I vërtet. Bukur, sa më shumë beson ti në cilësitë dhe atributet e Zotit, të cilat kanë ndikim të drejtë për drejtë në jetën tënde, sa më shumë beson se Allahu Madhëshëm të ka krijuar dhe të ka përsos. Allahu Madhëshëm të ka krijuar dhe të ka përsos. Allahu Madhëshëm të furnizon pafunde. Dhe ajrin që ti e thi dhe e nxjerr nuk mund ta marrësh përveç se me lejen e Zotit, që Allahu Madhëshëm të mbikëqyr. Allahu Madhëshëm për kujdeset me ty për ty, edhe kur flen dhe kur zgjohesh edhe kur ha dhe kur pi dhe kur lëviz. Edhe zemra jote lëviz me vullnetin e Zotit. Çdo rafje e zemrës, mbi 23 rafje, me fjalë ato lëvizin, çdo njëra prej tyre lëviz rafje e zemrës, mbi 23 rafje, me fjalë ato lëvizin, çdo njëra prej tyre lëviz me vullnetin e Zotit. Dhe çdo pompim mushkriu lëviz me vullnetin e Zotit. Sa më shumë beson se Allahu Madhëshëm është me ty kudo që je, edhe brenda teje dhe jashtë teje, me dijen dhe fuqinë e tij, edhe çdo veprim që e bën, kudo që ta bësh, në mal, në fush, në kodën, në shpellë, në det, në oqean, brenda zhitur apo me fjalë mbi stratë çdo forme, aq më shumë ke mundësi që le të themi ta përjetosh çdo sekond me Zotin e gjithësisë, me Allahun e Madhëshëm. Pra edhe pse ti nuk e shikon Allahu Madhëshëm, Allahu Madhëshëm të shikon ti. Pra gjithë këto hadithe vetë, pa ne konsiderohet nga hadithet më madhështore. Pra ne dhe Imamu Njohuri na e sjell direkt pas hadithit të Njetit, na I përmbledh me të Njetit, na I përmbledh me fjalë gjithë këto piketa, le të themi konceptuale dhe praktike të fesë, pa cilat feja edhe në aspektin e besimit, edhe në aspektin praktik, si në rrafshin individual, edhe familjar, edhe shoqëror, edhe global, nuk ka pikën e kuptimit. Pas kësaj, çfarë kuptojmë ne? Kuptojmë ne se veçanërisht gjithë si ftues duhet të jetë I përqendruar mbi këto pika. Mbi këto pika. Pse? Për arsye se metodologjia kuranore në lidhje me këtë çështje është e zbritjes së drejtë për drejtë nga qielli në tokë. Bukur, pra në aspektin e ngritjes së kësaj strukture konceptuale dhe vlerore, pa cilën ndryshe kjo përbën çfarë? Atë skicën që e përgatit arkitekti. Kaq. Kjo është skica që përgatit arkitekti. Këtë me fjalë ka zbrit Allahu Madhëshëm. Këto e ka zbrit Allahu Madhëshëm të drejtë për drejtë. Kurse feja në aspektin e ligjeve praktike dhe konkrete në shumë raste, te ky aspekt I fesë ka funksionuar metodologjia e cila ata thonë ligjeve praktike dhe konkrete në shumë raste te ky aspekt I fesë ka funksionuar metodologjia e cila ata thonë ti thuaj, ata pyesin ti përgjigju. Pa të pyesin për alkoolin dhe bixhozin, thuaj atyre 1 2 3 4. Po të pyesim me fjalë për le të themi për filan çështje me fjalë për shkurrëzimin, ti thuaj kështu, me fjalë përgjigju kështu, ti përgjigju kështu. Të pyesim për luftën në muajt e ndaluar me fjalë, muajt e shenjtë, 4 muajt e shenjtë, ti përgjigju kështu. Pra me fjalë, ke aspekti I parë, ka funksionuar metodologjia e drejtë për drejtë e zbritjes për Allahut Madhëshëm. Kurse ke e dyta ka funksionuar metodologjia e kujt? Ata pyesin, ti përgjigju, ata thonë ti thuaj. Domethënë, kur njeriu, le të themi, ngrihet në nivelin e duhur të këtij lloj besimi, të këtyre lloj koncepteve, atëherë së natyrshëm ka për të pyet për çdo lloj hapi konkret dhe praktik që hedh në jetë, vallë, çfarë thot Allahu Madhëshëm për këtë lloj çështje? Edhe këtë aspekt me fjalë, Allahu Madhëshëm e ka plotësuar në librin e tij dhe pejgamberin e tij, që do të thotë në aktualitetin ton, ne le të themi nëse duam t'i bëjmë njerëzit të pyesin vetë, të interesohen vetë se çka kërkon Zoti prej nesh, domosdoshmërisht ne duhet të ndërtojmë tek ta këtë lloj strukture konceptuale dhe vlerore dhe besimore që ne e përmendëm në fillim. Pika e fundit, pra me fjalë aktualisë këtyre gjërave dhe pasja parasysh prioritetet. Përndryshe, nëse ju kujtohet para 2-3 ligjëratash ju përmendën një parim shumë të rëndësishëm ftesë. Nuk mund të mësojmë të tjerëve fenë e Zotit pa I njohur dhe pa I prezantuar me Zotin. Pasi ne me fjalë të njohim dhe t'i prezantojmë me Zotin, atëherë se t'u mësojmë atyre fenë e Zotit. Dhe këtë ne kemi atëherë se t'u mësojmë atyre fenë e Zotit. Dhe këtë ne kemi një hadith shumë të rëndësishëm që na e transmeton Ibn Abbazi se pejgamberi alayhis salam kur e dërgoi Muadhin për në Yemen I tha: "Innaka taqdumu ala qaumi ahli kitab." Me fjalë ti po shkon, po viziton ala qaumin ahli kitabin. Po viziton ala qaumin ahli kitabin. Po shkon me fjalë si I deleguar im, si I dërguar si emisar im tek një popull që janë I tharë të librit. Pra I tregon aktualitetin. Kujdes, këtë bësh, ky është aktualiteti. Prandaj çfarë, duke pas parasysh se në besim ka ndryshim, felekun awwala ma tad'uhum ilayhi ibadatullah. Le të jetë gjëja e parë adhurimi I Zotit. Shikoni. Fa idha arafullaha, dhe pasi ta njohin Zotin, pasi ta njohim Zotin, fa akhbirhum anna Allah farada alayhim 5 salawat fi yawmihim wa laylatihim. Pasi ta njohim Zotin, dhe hakun e Zotit, me fjalë,
Pra edhe qëllimin e ekzistencës tyre, sepse janë krijuar ata, siç e shpjeguam në fillim, atëherë me fjalë ti ftoi dhe njoftoi se Allahu mëndueshëm ka bërë obligim atyre 5 namaze gjatë ditës dhe natës. Fa idha fa'alu aw fa inhum fa'alu dhalik fa akhbirhum anna Allah qad farada alayhim zakata tu'khadhu min amwalihim min aghniyaihim fa turaddu ala fuqaraihim. Pasi ata ta kenë kuptuar, Allahu mëndueshëm ka urdhëruar që për pasurive të pasanikëve të nxirret me fjalë zakat me sasinë e caktuar dhe në kohën e caktuar, pra merret nga pasanikët u jepet fukareve. Pra me fjalë kjo është rënditja dhe këto janë me fjalë prioritetet. Këto janë me fjalë prioritetet. Sa kaq do të kemi parasysh se në aktualitetin ton angazhimi me çështje dytësore të karakterit me fjalë dytësor dhe plotësues me të vërtet me fjalë është humbje kohe. Edhe ne mund të futemi ke këto çështje vetëm pasi me fjalë le të themi gjejmë interesim nga njerëzit. Pra këtyne qasja ndaj këtyne çështje duhet të jetë sipas metodologjisë ata pyesin ti përgjigju. Sipas metodologjisë ata pyesin ti përgjigju. Ata pyesin me fjalë ti përgjigju. Pra në aktualitetin ton nuk kemi shumë kohë më marr me çështje me fjalë dytësore dhe plotësuese të fesë, sepse aktualiteti jon siç e kemi thënë herë tjetër ka dy karakteristika. E para me fjalë është aktualitet materialist, që po e lodh shumë materializmi ekstrem, dhe e dyta për shkak me fjalë shoqëria me fjalë po pson një lloj ateizmi të butë, pa domethënë është një pavëmendje ndaj Zotit. Sa kaq më thënë, nëse realisht duam që njerëzit fillojnë praktikojnë fen, nuk kemi rrugë tjetër përveç se me lidh me Allahun e Madhëshëm, me i prezantuar me të me emrat dhe cilësitë e tij dhe me i prezantuar me këto koncepte madhështore që ne përmendëm pak më sipër. Në fund fare, kujdes nga polemika, debati, gjithmonë shterp, sepse polemika është nga vlerat madhore të Islam, por polemika le të themi ekstreme, polemika shterp që nuk nxjerr me fjalë me gjë me krye, ndodh në përgjithësi tek çështjet dytësore, tek çështjet plotësuese. Pra ne thot pejgamberi alayhis salam, ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alayhi illa utul jadal. Sa herë që një popull ka huzuar tek Zoti, shkaku kryesor i humbjes tyre ka qenë kush? Polemika. Do të thonë polemika në çështje dytësore, çështje jo përplotësuese, të cilat nuk janë, çështje me fjalë jo thelbësore, por përplotësuese, të cilat nuk janë me fjalë nga boshtet e fesë. Zoti ju shpëlbojë me të mira, Zoti ju nderoft, uroj që të dëgjohemi nesër sërish. Selamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dhe ishte një kaq e rëndësishme, e cila na kursen kohë dhe energji, edhe e cila na mundson me fjalë që të realizojmë maksimalisht qëllimin e ftesës dhe objektivat e saj. Selamu alaikum wa rahmatullahi. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vëllezër, motra lutem Allahut të mëndosh të gjithë mirë familjarisht. Veçoritë në këtë ditë ku lartësohen dhe ngrihen punët e regjistruara tek Allahu mëndosh, pra dita e njëjtë siç thotë pejgamberi, është dita e ngritjes punëve në qiell, pra punëve të dhe uroj që ne të na ngrihet punët tona me punë që e kënaqin Allahun e mëndosh, Zotin e gjithësisë. Ligjerata e sotme, pra Ligjerata XII, ka të bëjë lidhje me një temë realisht të rëndësishme që kërkon një vëmendje të veçantë për arsye se është pjesë e natyrës së rrugës së ftesës. Pra ka të bëjë lidhje me arsye se është pjesë e natyrës së rrugës së ftesës. Pra ka të bëjë lidhje me barrierat ose pengesat reale dhe konkrete në rrugën e ftesës dhe mënyrën e kapërcimit të tyre. Këto barriera ose pengesa janë të brendshme dhe të jashtme. Kemi parasysh të brendshme që shpirtërore, po edhe nga brendësia e le të themi mjedisit të brendshëm dhe organizimit të brendshëm të muslimanëve, si rrafshi individual dhe në atë organizativ. Dhe kemi parasysh me të jashtme pengesa që vijnë nga mjedisi, si më thënë, ku ftuesi zhvillon ftesën e tij dhe muslimani zhvillon le të themi përpjekjen e tij për të ftuar të tjerët në rrugën e Allahut mëndshëm. Pra pengesa që vijnë nga të tjerët dhe kanë parasysh nga të tjerët edhe mjedisin, por edhe njerëz të tjerë, popull të tjerë apo edhe faktorë të tjerë. Pengesa e parë lidhe me pengesat e brendshme, pra do të trajtojmë pak pengesat e brendshme. Pengesa e parë, pra për mua edhe në rënditje është mungesa e vetëdijsimit për rëndësinë e madhe të ftesës në rrugën e Allahut mëndueshëm dhe për këtë obligim madhor me cilin na ka nderuar dhe na ka lartësuar Allahu mëndueshëm. Kjo mungesë vetëdijsimi, pra ç'ka kuptoj me mungesë vetëdijsimi, pra ose mungesë konceptimi për obligimin e ftesës, pra që ftesa është një detyrë madhore nga Allahu mëndueshëm, pra mungon ky lloj vetëdijsimi, mungon me fjalë ky lloj ky konceptim. Pra në shumë raste gjejmë me fjalë që nuk është konceptues, ftesa si detyrim për Allahut mëndueshëm dhe si detyrim i gjithëve, ose si detyrim
i gjithëve, ose do të gjejmë në shumë raste konceptohet sikur ftesa dhe prezantimi ose me përcjellja e festë të Allahut mëndueshëm tek të tjerët është detyrë vetëm e hoxhallarëve, si më thanë, dhe teologëve dhe imamllarëve. Ose nuk ekziston fare vëmendja ke ky lloj detyrimi madhor me fjalë me cilin Allahu mëndueshëm i ka obliguar muslimanët. Dhe kjo vetvete le të themi është problem shumë i madh për arsye se edhe në ato raste kur kemi kapacitete të mirëfillta të ftuesve, si më thënë, që mund të ftojnë afro njerëz tek Allahu mëndueshëm, mungesa e vetëdijësimit bën që këto energji me fjalë të shkojnë kot. Le të përfitojmë sikur me fjalë muslimanët të gjithë janë të vetëdijësuar për këtë detyrë madhore. Edhe ata që kanë nivel arsimor dhe ata që s'kan, edhe ata që kanë nivel shkencor dhe ata që s'kan. Edhe ata që janë të shkolluar, si më thënë, me dijet islame fetare, edhe ata që jo, sikon përfitonin sikur të zgjerohesh aq sa duhet, le të themi sipërfaqja e muslimanëve dhe të muslimanëve të le të themi të vetëdijsuar me fjalë për këtë detyrë madhore. Realisht hajri i madh do kishte ardhur me fjalë njerëzis. Brezat e parë këtë kishin të veçantë, se çështjen e ftesës e konsideronte të themi detyrë të atit që ishte i pari apo i dyti apo atit që ishte i shquar, si më thënë, me dijen islame. Këto lloj ndasish në brezat e parë nuk ekzistonin. Madje edhe atëherë kur muslimanët janë ngrit pas një, le të themi, rënje, cilësia kryesore e asaj shoqërie që është ngrit pas rënjes ka qenë se çështën e Islamit. Cilësia kryesore e asaj shoqërie që është ngrit pas rënjes ka qenë se çështën e Islamit e konsiderosh çdo kush me fjalë detyrë të tij, detyrë me fjalë të tij, pavarësisht se çdo kush e përkrahte nga pozicioni i vet. Pra duhet kemi parasysh që çështja e ftesës nuk është detyrë vetëm hoxhallarëve dhe teologëve. Çështja e ftesës është detyrë çdo muslimani dhe muslimani që vë komunishëm si Zotin e vetëm dhe profetit si rrugë dhe xhenetit, si më thënë, si shpërblimin e tij. Mënyra e kapërcimit kësaj pengese është nëpërmjet edukimit të hershëm që në fillimet e le të themi e brezit, le të themi, që në fillimet që kur fëmia, si më thënë, fillon të koncepton, pra duhet të rritet dhe edukohet me detyrën që Islami duhet përcjell nga gjithë dhe ftesa rrugën e Allahut mëndueshëm është një çështje shumë e lavdishme, shumë e bukur, shumë e hijshme, është një detyrë me fjalë me cilën na ka nderuar Allahu mëndueshëm. Dhe gjithë pa përjashtim duhet të angazhohemi dhe le të themi duhet përdorur masivisht, më thënë, hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nëse dikush të përdor ti që dikush të udhëzohet në rrugën e Zotit, kjo është më e mirë për ty se sa gjithë dynja çka brenda dhe çka brenda se sa pasuria më e mirë me fjalë e dynjas. Bariera e dytë ose pengesa e dytë është pesimizmi dhe lodhja. Dhe kjo me të vërtetë është problem për arsye se shkakton, si më thënë, infektim të ndjenjave të brendshme të shpirtit, si më thënë, nga ku buron forca dhe optimizmi për të ecë përpara. Nëse pesimizmi prek, le të themi, ndjenjat dhe emocionet e besimtarit, kjo do të thotë me fjalë si puna e atij motori që mund të jetë shumë i mirë, po benzina e tij apo nafta e tij është e përzime me ujë. Motori në aspektin, le të themi, mekanik është në rregull, mirë po lënda me cilën punon është e dobët, si më thonë, është e përzier me ujë. Kështu është edhe puna e shpirtit të besimtarit, të cilin me fjalë e ka prek pesimizmi dhe demoralizimi. Është koncept, është qartësim, si më thënë, është koncept, është bindje e brendshme, pastaj kthehet në vepër, pra energji pas energjie. Dhe nëse koncepti është shumë i mirë, pra kemi konceptuar shumë bukur Islamin. Mirë po le të themi, emocionet nuk janë në nivelin e duhur, pra shpirti, dëshira për të punuar, vullneti për të punuar. Me këtë besim nuk është nivelin e duhur, pra besimi nuk është nivelin e duhur të bindjes, atëherë nuk mund të ketë punë të saktë. Kështu është edhe puna e ftesës, nëse kemi të bëjmë me pesimizëm, me demoralizim, atëherë me fjalë energjitë edhe këtu me fjalë shkojnë shterë, pra shterojnë, si më thënë, edhe nuk shkojnë me nuk nxjerrin gjë me krye. Arsyeja kryesore pse ndodh me fjalë pesimizmi në përgjithësi, le të themi, një nga arsyet kryesore është lodhja nga, le të themi, rruga e gjatë e ftesës. Edhe lodhja nga përballja me vështirësitë. Dhe lodhja nga, le të themi, edhe problemet e ndryshme që i ndalit njeriu. Edhe shumë kush me fjalë kërkon, si më thënë, që të vjeli shpejt frytet e mundit të tij dhe ftesës së tij. Mënyra e kurimit të kësaj pengese është edukimi intensiv dhe, le të themi, i pandërprer me optimizmin. Dhe optimizmi ç'është një ndjenjë e cila nxit
ka të bëllim me vullnetin, ka të bëj lidhje me motivin, me gjitha. Pra optimizmi le të themi është si puna e kripës së gjellës për ndjenja dhe për emocionet. Është si puna e asaj turës druve në Xhaks, më thënë që ti shkon me një fije shkrepse e ndez dhe i fut i ndez me fetë dhe i fut zjarrin. Kështu është çështja e optimizmit. Optimizmi është le të themi një forcë e brendshme, i ndez me fetë dhe i fut zjarrin. Kështu është çështja e optimizmit. Optimizmi është le të themi një forcë e brendshme që le të themi ndez fut vullnetin në punë me një fjalë që tu jap le të themi forcë, si më thënë energjive të tjera, si më thënë për të ecë përpara. Kështu është edhe puna e optimizmit. Pejgamberi alayhis salam thotë la yutimman hadha al-amr. Kjo çështje padyshim që ka për të plotësuar, friksuar dhe shumë kujt për jashtë muslimanëve nuk ja merrte mendja që ftesa e Islamit, si më thënë, do të arrijë ato kufi që arriti. Dhe tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për Zotin, kjo çështje ka për të plotësuar derisa le të themi udhëtari që shkoi nga njëri cepi gati në arabik, në cepin tjetër nuk ka frikë as kërkon tjetër veç Allahut mëndshëm. Apo thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kjo fe ka për të frikë as kërkon tjetër veç Allahut mëndshëm. Apo thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kjo fe ka për të hyrë me një fjalë, nuk ka për të lënë shtëpi guri dhe çadre, si më thënë, pa u fut. Por si vjen një popull që nguteni. Dhe këtu dalim ke pengesa e katërt që është ngutja e fryteve. Nuk duhet ngutemi me frytet e mundit dhe të përpjekjes. Fena Allahu mëndshëm ka për ta çuar në fund vet. Kurse muslimanët vë del për detyrë thjesht të bëjnë me fjalë punën dhe të le të themi përdorin maksimalisht energjitë e veta dhe kapacitetet e veta që u ka dhënë Allahu mëndshëm, Zoti i gjithësisë. Prandaj, si më thënë, mënyra e kurimit të ngutjes së fryteve është me i dhënë kohë. Pra Allahu mëndshëm thotë qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Çdo gjë Allahu mëndshëm ka përcaktuar kohën e vet dhe afatin e vet. Inna Allaha balighu amri. Allahu mëndshëm ka për ta çuar çështën e vet në vend. Prandaj muslimani nëpërmjet përpjekjes së tij ftuese nuk bën gjë tjetër përveç se realizon detyrën e vet. Ftuese nuk bën gjë tjetër përveç se realizon detyrën e vet. Përndryshe feja është Allahut mëndshëm. Ne na del për detyrë të bëjmë mundin ton, përpjekjen ton, të realizojmë obligimin që me cilin na ka nderuar Allahu mëndshëm. Përndryshe Allahu mëndshëm këtë fe ka për ta çuar në vend me fjalë ashtu siç duhet dhe në kohën është përpjekja individuale në ftesën rrugë të Zotit. Kemi thënë edhe dje që ftesa, le të themi, ka të bëjë lidhje me Islamin. Islami është një le të themi fe universale që vetvete përbën çfarë? Një peshë të rëndë, një garkesë shumë e rëndë, as kërkush nuk mund ta mbajë vetë, prandaj kërkohet le të themi mobilizim. Dhe mënyra e kurimit ta mbajë vetë, prandaj kërkohet le të themi mobilizim. Dhe mënyra e kurimit të punës individuale, që ndryshe mund të themi edhe punës egoiste, është puna e organizuar, Dhe po shikojmë obligimet madhore islame na kanë ardhur në numrin shumës. Një nga pengesat le të themi të rënda që janë si puna le të themi është tamam shkatrojnë energjitë. Edhe pse motivi mund të jetë shumë i mirë dhe dëshira mund të jetë shumë e mirë dhe vullneti me fjalë mund të jetë nivelin e duhur. Dhe kjo pengesë është çështja e polemikave. Dhe polemikat ose me fjalë debatet shterpe, të cilat në përgjithësi ndodhen në çështjet vetme e kurimit të këtij lloji problemi dhe largimit kësaj barriere është përqendrimi tek prioritetet, tek çështjet parsorë të fesë. Vetëm aty është i mundshëm bashkimi i muslimanëve me njëri tjetrin dhe unifikimi i energjive. Pengesë tjetër e brendshme është zilirat e ndryshme, pra çështja e zilisë edhe është zilirat e ndryshme, pra çështja e zilisë edhe smirës që mund të ndodhë, si më thënë, në ndër faktorët me fjalë që angazhohen me ftesën në rrugën e Allahut mëndshëm. Dhe kjo është një problem me fjalë për cilin na ka paralajmëruar pejgamberi alayhis salam. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam debelek dha, thot ju ka sulmuar smundja e popullit më përpashëm, zilia dhe urrëtia. Pavarësisht se për këtë hadith me fjalë disa dietarë thonë që nuk është shumë i fortë. Gjithsesi kuptimi është real, kuptimi i fjalës është real sepse kemi me dhjetra hadithe, si më thënë, dhe disa ajete kuranore që na flasin për rrezikun e madh të kësaj çështje. Ne thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam zilia i djeg punët e mira siç djeg zjarri drute thata. Dhe sa më i madh angazhimi i muslimanëve, sa më e madh çështja në cilën angazhohen muslimanët, aq më i rrezikshëm është hasedi dhe zilia, sepse hasedi është si puna e helmit, si më thënë, ose si puna e krimit për drurin, si më thënë, për lidhje me krahasuar me lidhje me marrëdhëniet e muslimanëve me njëri tjetrin dhe lidhje me urat e komunikimit dhe të bashkimit dhe të unifikimit të energjive. Sfidë tjetër shumë e rëndësishme është numri jo i mjaftueshëm
i ftuesve dhe teologëve të angazhuar në komunitet drejt për drejt me ftesën islame ose me drejtimin e procesit në rrugë të Allahut mëndshëm. Kemi thënë tek temat e para në lidhje me gjykimin e Islamit ndaj ftesës ose dispozitën e ftesës, nëse është obligim mjaftues ose obligim me fjalë individual. Thamë që dietarët tonë na thonë se ftesa në rrugë të Zotit është obligim ledhemi për çdo musliman në bazë në origjinë. Gjithë pa përjashtime kanë për detyrë të transmetojnë dhe të përcjellin tek tjerët ajsa musliman në bazë në origjinë. Gjithë pa përjashtime kanë për detyrë të transmetojnë dhe të përcjellin tek tjerët ajsa din nga feja. Por muslimanëve ju del për detyrë që në mesin e tyre të ketë me fjalë një grup e muslimanëve që janë të dijshëm në fe, janë të studiuar në fe, janë me fjalë le të themi në nivelin e duhur të dijes islame, të aftë për t'i mësuar muslimanët e tjerë. Mënyra e kurimit të kësaj barriere është investimi i vazhdueshëm i muslimanëve tek formimi i kuadrit të kualifikuar fetar. Dhe kjo është detyrë madhore e muslimanëve. Edhe në le të themi nivelin institucional, po edhe në nivelin le të themi xhamator. Kjo del për detyrë, kjo është për mendimin tim me fjalë, kjo është një nga detyrat më madhore të muslimanëve. Detyra bashkëkohore të muslimanëve është le të themi furnizimi i vazhdueshëm i shoqërisë islame dhe i shoqërisë shqiptare dhe i shoqërisë njerëzore me kuadro me fjalë të kualifikuar. Me kuadro të kualifikuar, edhe me dijet islame fetare, po edhe me dijet le të themi bashkëkohore, si ato shkencore edhe ato sociale. Pra formimi i ato shkencore edhe ato sociale. Pra formimi i ftuesve të ekuilibruar islam, të aftë e para le të themi për ta përfaqësuar islamin ashtu siç duhet dhe për ta kuptuar ashtu siç duhet, dhe e dyta për t'i orientuar masat muslimane dhe për t'i orientuar muslimanët e tjerë për të qenë para model në vetvete për islamin dhe përfaqësues të denj në rrugë të Zotit. Pra shkurtimisht për t'i mësuar të tjerët. Dhe këtu tërheq vëmendje se kjo detyrë madhore që është detyrë e gjithë muslimanëve dhe muslimanët duhet presin vetëm nga institucionet e tyre. Pra nuk ka arsye tim me fjalë që përderisa institucionet nuk po e kryejnë detyrën e tyre ashtu siç duhet, atëherë s'na del për detyrë. Jo. Përgatitja e kuadrove islam fetar aftë për të ftuar në rrugë të Zotit është detyrë e gjithë muslimanëve pa përjashtim. Pa përjashtim, muslimanët duhet bashkëpunojnë me njëri tjetrin që ta furnizojnë shoqërinë shqiptare në mënyrë të vazhdueshme me le të themi hoxhallar dhe ftues dhe teolog me fjalë të kualifikuar dhe ftues të kualifikuar. Dhe mënyrat, si më thënë, janë të shumta. Mënyrat janë të shumta dhe janë shumë të aksesueshme. Për sa i përket pengesave të jashtme, unë personalisht do ta quaja pengesë reale, duke u referuar natyrisht burimeve hynore, Kuranit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, duke u referuar edhe praktikës reale të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sfida kryesore, për të thënë, për mos me thënë e vetme që kishte pejgamberi Zotit dhe pengesa kryesore që konsiderohet realisht pengesë ishte mungesa e lirisë. Pra ne dhe pejgamberi alayhi wasallam që në Mekë thoshte o njerëz, më lini që të kontaktoj me njerëzit, apo thoshte a ka ndaj burr për jush për njerëzve që të më japi besën që populli i vet të më mbrojë mua të më marrë përsipër këtë misionin tim, se më thanë që populli i vet të më mbrojë mua të më marrë përsipër këtë misionin tim, se më thanë që ta përcjell tek njerëzit sepse populli im nuk më le që unë ta përcjell misionin tim. Pra pengesa reale vëllezër dhe motra e jashtme mund të konsiderohet kush, mund të konsiderohet vetëm mungesa e lirisë. Dhe ne sot le të themi elhamdulillah ka dashur Allahu më që nuk e kemi këtë pengesë. A ka regjimeve tona si musliman me jetën tonë përditshme të mërat. Por nëse flasim për pengesë reale, për të ftuar në rrugë të Zotit, është vetëm mungesa e lirisë. Por, së më thanë, edhe atëherë kur ka pas mungesë lirie, pra pejgamberi alayhi salam e ka realizuar me informë tjetër misionin e ftesës. Për shembull, në Mekë pejgamberi alayhi salam e ka realizuar me informë tjetër misionin e ftesës. Për shembull, në Mekë kishte mungesë lirie për të ftuar. Megjithatë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çfarë bënte ftesë individuale. Bënte me edukim të koncentruar dhe të përqendruar të muslimanëve në shtëpinë e Erqam ibn Abil Erqam. Por më tepër sot, më thënë, pothuajse le të themi mungesa e mungesa e lirisë në mënyrë le të themi totale thuajse është e pakonceptueshme duke pasur parasysh sot teknologjinë, më thënë, dhe mënyra e përcjelljes mënyrat e përcjelljes fjalës Allahut më shumë janë të shumta pavarësisht me fjalë efikasitet. Dhe ne sot bashkë me fjalë po e përcjellim këtë fjalë të Allahut më shumë rituale. Por të heq vëmendje që sot ka dashur Allahu më shumë që ne si jetojmë në epokë lirie. Dhe kjo epokë lirie me fjalë është le të themi një nga çështjet madhore për të cilat do të pyetemi ditën e Kiametit tek Allahu më shumë. Çështja kryesore për cilën ne do të pyetemi tek Allahu më shumë ditën e Kiametit, si më thënë, ndërmjet kryesore është çështja e ekujt. Ditën e Kiametit, si më thënë, ndërmjet kryesore është çështja e ekujt.
Çështja e lirisë dhe këtë na e nxjerr pa kush, na e nxjerr pa Kurani, libri i Allahut mëndueshëm na e nxjerr pa suneti i pejgamberit Muhammed alayhi salatu wassalam. Allahu mëndueshëm na thotë trosh Kur'an. Disa njerëzve të sprovuar në tokë ju shkojnë me lagët për t'u marrë shpirtin. Dhe arsyetimi se pse ata nuk e kanë adhuruar Zotin kush është? Ne ishim të dobësuar në tokë. Thot Allahu mëndueshëm, "Elem takun ardullahi wasi'a", a nuk ishte e gjerë toka Allahut mëndueshëm? Do me thanë me kush është sfida këtu? Sot e liria. Pse nuk kërkut me i diku tjetër liri për të adhuruar Allahun e mëndueshëm Zotin gjithësi? Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pse i ajo atmosfera më i ferë ku le të themi në mënyrë të natyrshme zhvillohen të gjitha le të themi energji dhe kapacitetet njerëzore drejt synimeve dhe objektiveve të përcaktuara. Pa atmosferën e lirisë, të gjitha energjitë më i ferë janë të ndryshkura. Janë me fat të ndryshkura. Liria është si puna, le të themi, e pjesëve të makinës janë të lidhura me njëra, pjesëve të makinës janë të lidhura me njëra tjetrën dhe bëjnë makinë. Mungesa, pra e korpusi, e trupi, i makinës. Kurse mungesa e lirisë, me thënë është si puna, paket veglat e makinës janë aty, gjithë pa përjashtim. Madje është karbonati aty, po nuk janë të lidhur me njëra tjetrën. Kështu është puna e lirisë. Pra liria është ajo atmosfera reale ku me fjalë energjitë njerëzore dhe kapacitetet njerëzore zhvillohen natyrisht orientuar drejt synimit të caktuar. Kështu është edhe puna e lirisë për ftesën. Nuk mund të ketë ftesë reale me fjalë të vërtetë në nivelin e duhur për ta përcjellë misionin e Allahut përveç në liri. Dhe ne sot me fejime të sprovuar vëllezër më me kë, me çfarë? Me mungesën e lirisë, jo, me lirinë me shumicë. Edhe këtë unë e them me bindje, ne sot jemi sprovuar me lirinë me shumicë. Dhe një nga gjërat për të cilën duhet nxjerrim mësim, sot jemi sprovuar me lirinë me shumicë. Dhe një nga gjërat për të cilën duhet nxjerrim mësim shumë të madh, mësim shumë të rëndësishëm në aktualitetin këtu të ngushtë që po jetojmë, pra në sfidën e koronavirusit, është si më thënë një vetëdijsim i madh, kthimi i fuqinë tek vetja për të kuptuar akoma më tepër se më vlerën e lirisë. Në aspektin konceptual, në aspektin kështu ndihmor, ngosur ose thjesht me i fenë mungesë lirie. Dhe mendoj me fjalë që sfida kryesore e koronavirusit është me fjalë sprova me liri. Pra u bë me fjalë që një muaj, mund të shkojmë edhe herë 3 muaj me fjalë të burgosen në shtëpiat tona. Ke dëshirë shumë me fjalë që të lëvizësh për fenë e Allahut mëndueshëm, të madhe poshtë, të përcjellësh njerëz fenë e Zotit, ti s'ke mundësi. Je prangos, edhe me fjalësh një prangos e çfarë? Edhe me fjalësh një prangos e çfarë? E arsyetuar edhe ti e pranoni, e detyruar pse është koronavirusi. Pra armiku i padukshëm që e kemi thënë me fjalë me drejtat pa drejtë, s'ka rëndësi. Me fjalë ky është një armik që të ka burgos në edhe ti s'mund të fajsosh as kërkon. Pra të mos mund të fajsosh as kërkon. Pra me fjalë një mësim shumë i madh me fjalë lirisë. Pra për mua me fjalë koronavirusi është mësim i madh ori, të dalim faqe bardh, do Allahu mëndosh të dalim faqe bardh dhe ta mësoj Allahu mëndosh të përdorojmë ashtu siç duhet këto energji dhe këto kapacitete që na ka dhënë Allahu mëndosh. Përndryshe, hesapi jon tek Allahu mëndosh ditë kiametit ka përqinë rënd. Pyetja madhore që ka për të na vështuar në kiamet, çfarë bëhet me lirinë që u dhash te Allahu mëndosh? Si adhuru Zotin, si e besu Zotin? Sa shfrytuz kapacitetet tuaja për të fituar dije, për të fituar le të themi për të bëj ibadet, për të kultivuar në të mirë, për ta përhap të mirë, për të përhap mirësitë ndër njerëzit, për të prezantuar njerëzit me Zotin, për të kualifikuar në aspektin e dijes, në aspektin e shkencës, në aspektin profesional. Me fjalë, le të themi, unë u dhash tot Allahu mëndosh atmosferën. Çfarë bëhet me energjitë tuaja, kapacitetet tuaja? Ditën e kiametit s'ka për të lëviz njeriu me fjalë kam të vetë apo pyet për 4 gjëra. Për jetën e njeriu me fjalë kam të vetë apo pyet për 4 gjëra. Për jetën e vet si e ka shfrytzuar? Shkon jetën e vet. Si e ka shfrytzuar? Rininë e vet me fjalë çka ka bëu me të? Si e ka përdorur, ha? Rinia, po ashtu se rinia është pjesë e jetës, e përdor për përmendur rinia. Pastaj pasurinë, pastaj me fjalë le të themi dijen. Dhe gjitha këto ku zhvillohen? Në atmosferën e lirisë. Mos i ska liri, nuk ka liri. Megjithatë me fjalë kam frikë se ditën e kiametit na thotë Allahu mëndosh atyre që do të thonë s'kemi pas liri, pa nuk ishte toka e Zotit e gjerë, që të vazhdosh misionin tuaj. Dhe këtë bëri pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ju përgjigj fjalës Allahut mëndosh, a nuk ishte toka e Zotit e gjerë? Heku nga Mekka në Medinë. Për çfarë? Do të kuptoj për çfarë? Pa në kërkim të kujt të lirisë. Pra liria është diçka e shtrenjtë. Liria me fjalë diçka shumë e shtrenjtë dhe ne Allahu mëndosh ka dashur Zoti gjithësisë na e ka dhënë me shumicë. Prandaj me fjalë duhet vetëdijsohemi shumë për rëndësinë e kësaj mirësie madhore që na ka dhënë Allahu i mëndosh Zoti gjithësisë. Normalisht ne lirinë kemi me shumicë. Bukur, pavarësisht se jo tash në momentin e koronavirusit. Prandaj tërheqet në një vëmendje se duhet vetëdijsohemi shumë. Në momentin e koronavirusit. Prandaj tërheqet në një vëmendje se duhet vetëdijsohemi shumë. Mirë, po ka barriera reale? Ka barriera reale. A janë të kapërcishme? Absolutisht po. E para barrierës, më thënë, është natyra liberale, materialiste dhe ateiste, dhe unë me këtë do përmbyll, si më thënë, se janë 3 po i përmbyll në një. Natyra liberale, materialiste, ateiste e civilizimit bashkëkor në cilin jetojmë. Është si puna atij që ndërton natën dhe ndërton ditën se dhe shkatërrohet
dhe shkatërrohet natën. E ke përmend edhe herë tjetër si shqetësim, Zoti në civilizimin bashkëkor dhe në institucionet e tij nuk përmendet as kërkund. Pretendohet me fjalë për liri besimi, ama Zotit nuk i është lënë hapësirë as kërkund në aspektin që mos keq kuptojmë, në aspektin e prezantimit me të dhe në aspektin e sigurimit të mjediseve, të atmosferën dhe të mjeteve dhe të mekanizmat për të prezantuar me Zotin dhe për ta njohur ashtu siç duhet dhe për të prezantuar edhe me hakun dhe detyrimin që kemi kashi ti. Mirë po, a ka zgjidhje, se më thanë, kjo lloj atmosfere? Ka zgjidhje absolutisht po. Krijimi i atmosferave alternative. Dhe këto del pasim atmosfere, ka zgjidhje absolutisht po. Krijimi i atmosferave alternative. Dhe këto del pasim, më thanë, rëndësia e madhe e konsolidimit të xhamatit të muslimanëve. Të xhamatit musliman në aspektin e zgjerimit të komunitetit vleror, të komunitetit vlerave, dhe e dyta, insistimi i muslimanëve dhe puna e vazhdueshme dhe këmbgulja e vazhdueshme për të ngritur institucione të cilat vetvete përbëjnë alternativa si atmosferë alternativa të atyre ambienteve ku le të themi e kanë të pamundur, si më thënë, të shpëtojnë liberalizmit ekstrem ose neoliberalizmit, materializmit ekstrem edhe ateizmit. Që unë e quaj me ateizëm të butë, sepse nuk është ateizëm le të themi ateizëm të butë, sepse nuk është ateizëm le të themi institucional. Zotë vash për lefat mira, siç ishte pranë kohën e komunizmit. Zotë vash për lefat mira, faleminderit për vëmendjen tuaj. Uroj që të dëgjohemi sërish nesër. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Duat në këtë ditë të enjte kanë vlerë të veçantë, lutemi Allahut mëndshëm që na bëj për aty. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fillojmë me emrin e Allahut më shpëlotit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, i lutem Allahut mëndshëm të jeni gjithë mirë pa përjashtim në këtë fundjavë, inshallah akoma më afër Zotit gjithësisë, inshallah ka qenë një javë që na ka shpërbyer, me thënë, më afro drejt Zotit me adhurim edhe me ibadet, por gjithashtu me reflektu edhe marrë në aspektin ibadet, por gjithashtu me reflektu edhe marrë në aspektin marrëdhënieve me veten edhe me familjet tona, por edhe inshallah na ka ndihmuar të reflektojmë në aspektin e asaj se kush do jemi dhe çfarë do jemi dhe çfarë le të themi si do angazhohemi pas kësaj periudhe që inshallah me lenin Allahut më kam për të marru, shumë shpejt siç kanë mbaruar edhe shumë sprova të mëparshme derisa ka deri Allahut më shumë të shkojnë në vend. Për sa i përket temës sotme, ka të bëjë lidhje me urdhrin për të mirë dhe ndalimin nga e keqja, pra është tema e 13. Ndryshe këtë temë do të kisha qejf me e quajtë edhe le të themi tema e anijes. Pejgamberi personat të cilët janë korrekt me ligjet e Zotit, pra janë respektojnë kufit e Allahut mëndshëm, norma dhe udhëzimet e tij, edhe ata që i shkelin këto norma dhe këto udhëzime, këto ligje që janë hynore, po njëkohësisht edhe natyrore dhe humane, thotë këta dy grupe janë si puna një populli që hypi me një anije. Dhe një pjesë e këtyre njerëzve le të themi zbritën poshtë anijes, pra brenda anijes, dhe pjesa tjetër si më thënë ngelin në kovert ose sipër anijes. Këta që ishin poshtë anijes, kur donin që të merrin diçka, pra kishin ndonjë nevojë, për shembull kërkonin të merrin ujë, ngjiteshin sipër dhe kërkonin ujë nga këta që ishin sipër. Një ditë njëri prej tyre tha, po pse ta po i mundojmë këta që janë sipër? Ne e kemi ujë ndër këmbë, pse nuk e shpojmë anijen edhe të marrim ujë me fjalë nga poshtë nesh? Thot profeti alayhi salatu wassalam, nëse këta që janë sipër edhe këto do ta shpojnë anijen, kanë për të mbyt të dy. Në të kundërt, nëse këta që janë lart do t'i pengojnë këta që janë poshtë, që ta bëjnë diçka të tillë, kanë për të shpëtuar të dy. Ky hadith shumë brenda me fjalë brenda ka shumë çka me fjalë për të diskutuar dhe për të folë. Vetëm se është një mësim shumë i rëndësishëm tek i cili tërheq vëmendjen, një mesazh shumë i rëndësishëm që në Islam nuk ekziston koncepti çka më duhet mua, pra nuk më intereson mua. Pra e mira dhe e keqja, Allahu mëndush e ka vendosur në dynjë në një ekuilibër, në një dialektike, si më thënë. Mirë po, i ka zbritur udhëzimet e veta, normat dhe urdhrat dhe ndalesat e veta, që e mira të gjithmonë le të themi dominante ndaj të keqes, pavarësisht se kjo ka ca fytyrë dhe kjo dialektik do përballi ka për të vazhduar deri në kiametin. Mirë po, rrugën e kësaj dominancë dhe prevalimit të mirës ndaj të keqes në tokë, pra në le të themi në shoqërinë njerëzore, Allahu mëndshëm
Pra për sa i përket, sa i përket njeriut, në aspektin e efekteve të njeriut, si me thonë. Kështu që pra ne thot Allahu mënushëm dhahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. E keqja nëse përhapet në tokë edhe në det, kjo ndodh për shkak të kujt? Punëve të njerëzve. Do thot me fjalë që nuk është rujt le të themi raporti mes të mirës edhe të keqes. Pra të mirës do të thotë ka filluar të bie dominanca dhe prevalimi ndaj të keqes, prandaj me fjalë shfaqet edhe keqja. Pra i thot Allahu më shumë këtë ajet kuranor dhahir, u shfaq, u duk. Që do të thotë e keqja është në tokë, është e pazhdukshme, e pazhboshme, ajo ekziston. Është ligji i Allahut më shumë. Pyetja është mos lihet që të shfaqet, të dominojë, mos bëhet dominante. Atëherë kur bëhet dominante çfarë quhet fesad, pra quhet shkatrim. Me fjalë quhet shkatrim, pra sepse këtu e keqja tash do thotë më ka filluar çfarë të marrë si përfaqen faqederet më tepër se sa i takon. Pra nëse e keqja para kësaj i takon. Pra nëse e keqja para kësaj dominancë ekzistonte, po ekzistonte underground, pra e fshehur, funksionon në mënyrë tinxare, pra kishte frikë, kur fillon të shfaqet ajo bëhet dominante, bëhet e guximshme, bëhet trime. Do të thotë më fillon të sundojë jetën e njerëzve dhe pastaj fillon të kthehet në minorancë. Vetë e mira fillon të ndihet inferiore. Vetë e mira me fjalë ndihet pejorative. Vetë e mira fillon të jetë e dobët, le të themi e pakt. Edhe realisht me fjalë kjo çon drejt kujt? Drejt shkatrimit të shoqërive. Kjo me vetë është çfarë? Është shenjë e le të themi apokalips, kiametit. Mirë pa Allahu mëndueshëm, si më thënë, kiametin e bën atëherë kur do vetë. Prandaj Allahu mëndueshëm her pas here ndërhyn me fuqinë e tij që njeriu mos e çojë jetën e vet dhe shoqërinë e vet tokën me fjalë apokalips ose në shkatrim përfundimtar. Përndryshe, si bëhet kiameti, shkatrimi si bëhet kur e keqja dominon në faqet dehet. Madje Allahu mëndueshëm nuk ka për ta bërë kiametin, që dehet. Madje Allahu mëndueshëm nuk ka për ta bërë kiametin para se t'u merr shpirtin të gjithë besimtarëve. Pra kur të vijë momenti që e ka shkruajtur Zoti më u bë kiameti, sepse dynjasi ka ardhur fundi, kaq ishte për njerëzit, kaq e kishte shkruajtur Allahu mëndon që raca njerëzore të jetojnë në tokë. Allahu mëndon nuk e bën kiametin duke ekzistuar akoma e mira në tokë. Do e bëjmë mbi kokën e të keqes. Dhe jo ndaj të mirëve, mbi kokën e të keqes. Ktu Allahu mëndon gjithashtu na thot, wa ma kunna thot Allahu mëndon وما كان ربك مهلك القرى بظلم واهلها مصلحون. Allahu mëndosh nuk e shkatron le të themi një vend banim për shkak çfarë? Të padrejtisë, për shkak të padrejtisë, shikoni bidhulm, për shkak të një padrejtie që bëhet. Përderisa ato banorët e saj janë për atyre që rregullojnë. Që do të thotë padrejtia mund të ndodhë edhe mes njerëzve që janë njerëz të mirë, sepse e keqja është prezenca dhe njeriu të keqen mund ta bëjë edhe nga gabimi, pra e keqja ndodhet edhe për shkak gabimit, edhe për shkak të harrecës, edhe për shkak të irritimit dhe zemrimit, edhe për shkak të irritimit dhe zemrimit, edhe për shkak le të themi të pavëmendjes. Por problemi është me fjalë që të mos lehet çfarë, mos lehet që të jetë dominante. Prandaj kjo temë urdhri për të mirën, ndalimi nga keqja ka një rëndësi të jashtëzakonshme, sepse është pikërisht me fjalë kjo temë ka qenë rëndësishme, kjo çështje ka qenë rëndësishme që e bën me fjalë të keqen të jetë minorative, e dobët, e vogël, e fshehur dhe underground, dhe e bën të mirën do thotë me fjalë e bën të mirën që të jetë dominante, me fjalë prevaluese të jetë ajo që e drejton le të themi jetën njerëzore. Dhe duke e mbajtur mirën prevaluese do thotë me fjalë që ruhen edhe kujt, edhe standardet e të mira, standardet morale, standardet vlerore, standardet humane. Kurse kur mazallaj keqja bëhet prevaluese dhe dominante, ndryshojnë me fjalë kush, ndryshojnë. Pra një nga problemet kryesore të shfaqjes, të kthyerit me fjalë të keqes në fenomen është se me fjalë e keqja pastaj dal fillon edhe kthehet në standard, dhe kur e keqja kthehet në standard, do thotë me do thotë me fjalë që njeriu ka çuar veten e vet drejt shkatrimit. Edhe pra ne ndodhen me fjalë prova të mëdha në dynja. Argumentat e kësaj çështje me fakt të detyrimi kaq madhor. Ibn Taymija, pra se të kalojmë tek argumentet kuranor dhe profetik, na e paraqet urdhrin për të mirën, ndalimin nga e keqja nga çështjet më madhore të Islam. Ka thënë që Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla. Bukur thot, por në Islam nuk ka vetëm 5 shtylla, pra e tërheqëm në aspekt që ka edhe çështje të tjera madhore në Islam që kanë rolin e shtyllave. Pra fakti që pejgamberi ka thënë që Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla nuk do të thotë që s'ka shtylla të tjera. Mirë, po me fakt këto shtylla i ka veçuar, sepse me fakt ka rolin e veçantë. Allahu më mënush me zonë gjithësisë në aspektin e përfitimit, si më thënë, të energjisë për të vazhduar rrugën drejt Zotit. Por me fakt urdhri për të mirë thotë ndalimi nga e keqja është me fjalë nga shtyllat madhore të
të Islamit, madje nga çështjet le të themi dalluese të umetit të Islamit nga umetet e tjerë. Pra kemi të bëjmë me një detyrë madhore. Argumentet thot Allahu mëndueshëm Kur'an wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Patjetër duhet ketë thot për ju një grup që urdhërojnë për të mirën dhe ndalojnë nga e keqja, dhe këta janë me fjalë të shpëtuarit. Pra ky ayet kuranor e bën obligim që patjetër mes muslimanëve duhet ketë për atyre që janë të aftë të urdhërojnë për të mirën dhe ndalojnë nga e keqja. Tash këtu vjen një pyetje, mosallë ky ayet kuranor na thotë që urdhri për të mirën dhe ndalimi nga e keqja është vetëm detyrë e disa njerëzve, jo. Është i njëjti koncept që kemi diskutuar për ftesën, kur kemi thënë se ftesa është obligimi i gjithë apo është obligimi mjaftues. Edhe thamë ayet kuranore që ftesa është obligimi i gjithëve në bazë, në origjinë, por me patjetër duhet ketë një grup e muslimanëve që janë më të aftë në këtë fushë dhe janë të aftë për të mësuar edhe të tjerët, pra më të dijshëm. Sepse Allahu mëndueshëm lidhe me këtë, na thotë çfarë? Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Jeni umeti më i mirë që jeni nxjerrë ndër njerëz. Shikoni cilësia. Pra cila është cilësia që na ka bërë umetin më të mirë që jemi nxjerrë ndër njerëz, sepse ju urdhëroni për të mirë, ndaloni nga e keqja dhe besoni në Allah. Dhe këtu Allahu mëndueshëm besimin në Allah e ka nxjerrë në fund. Pse ka përmend urdhrin për të mirën dhe ndalimin nga e keqja? Për të rrejtë vëmendjen tek rëndësia e kësaj ftese dhe për të na thënë me fjalë se element kryesor i besimit në Allah është urdhri për të mirën dhe ndalimi nga e keqja dhe ndalimi nga e keqja. Gjithashtu thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, e thot Allahu mëndueshëm Kur'an, alladhina immakannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Ata të cilët kur atyre japin mundësinë në tokë, temkin do të thotë me fjalë pushtet, do të thënë liri, mundësi me fjalë për të vepruar në tokë, ata çfarë bëjnë? E falin namazin, e japin zakatin. Shikoni pastaj direkt çfarë? Urdhërojnë për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja. Pra direkt pas faljes namazit dhe le të themi dhënies së zakatit, Allahu mëndueshëm ka sjell urdhën për të mirë dhe ndalimin nga e keqja. Pra si më thënë, Allahu mëndueshëm pse jep lirinë në tokë? Për çfarë arsye? E jep lirinë me fjalë për ta shfrytzuar. Po si më shfrytzuar? Duke qenë rob të Zotit në tokë, duke adhuruar Zotin. Një nga format kryesore të adhurimit me të cilat duhet shfrytzuar liria në faqe të drejtë është urdhri për të mirën dhe ndalimi nga e keqja. Sepse nëse nuk përdoret mekanizmi urdhrit për të mirën dhe ndalimin nga e keqja, vetë liria, atmosfera e lirisë mund të jetë, si më thon, problematike, sepse liria nuk është qëllim në vetvete. Siç kemi thënë, është atmosferë domosdoshme ku njeriu realizon qëllimin e ekzistencës së vet, por liria me fjalë nuk është diçka që adhurohet. Kryesorë sepse janë mallku Benu Israilit, pra një pjesë e Benu Israilve, pra mohuesit e tyre, është sepse me fjalë ata nuk urdonin për të mirë, ndalonin nga e keqja. Thot Allahu mëndueshëm, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala nisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Ata thotë që mohuan prej Benu Israilve janë mallku në gjuhën e Dautit, pra prej Dautit dhe Isait të birit të Maryamës. Kjo se për arsye se ata çfarë asa u kundërshtuan, u bën kryeneç, u bën rebel ndaj Allahut mëndueshëm. O kanu ya'tadun dhe e kapërcenin në rebelizëm dhe në kryeneçsi. Kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu. Dhe ata me fjalë të keqen nuk e ndalonin mesin e tyre. Pra e keqja në mesin e tyre u ishte bërë zakon dhe veç kësaj çfarë do të falu. Ata me fjalë bën këtë të keqje. Dhe e çuditshme dhe e veçantë me fjalë ky ayet kuranor thotë se Allahu mëndueshëm sjell faktin se ata e kanë vepruar të keqen pasi ata me fjalë e kelu u kthy çfarë, u kthy me fjalë diçka normale. Pra nëse njeriu nuk e ndalon të keqen në shoqërinë e tij, pa kuptuar dal nga dal me fjalë do bëhet pjesë e kësaj të keqe. Pra mënyra e vetme që një shoqëri të shpëtojë nga e keqja, për mos më bërë pjesë e saj, është me fjalë se duhet me e ndalu. Thotë pejgamberi alayhi salatu wassalam, betohem në Allahun e mëndshëm. Walladhi nafsi biyadihi la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lahu. Zotin na ruajt. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, thot për nëse nuk urdhëroni për të mirë dhe nuk ndaloni nga e keqja, Allahu mëndshëm ka për t'ju ndëshkuar me një ndëshkim të dhimbshëm. Pra e keni bë hak ndëshkimin e Allahut mëndshëm. Edhe ka për ndodhur pastaj akoma dhe më e keqja që do t'i luteni Allahut mëndshëm dhe nuk do t'ju përgjigjet. Pra mungesa e urdhrit për të mirë, ndalimi nga e keqja është çfarë? Është shkak për ndëshkimin e Allahut. Nga e keqja është çfarë? Është shkak për ndëshkimin e Allahut të mëndshëm. Veç kësaj
Mazallah me fjalë puna deri aty sa që Allahu mënueshëm mund t'i lut, sa që robi mund t'i lutet Allahu mënueshëm me përgjërim, por Allahu mënueshëm se më thënë nuk i përgjigjet duave të tij. Ndryshe kjo temë ka të bëjë lidhje se më thënë edhe kam dashur të diskutoj me këtë koncept, por gjithsesi vjen me fjalë dhe diskutojmë në këtë kuadër çështja e përgjegjshmërisë. Kur flasim për urdhën për të mirë dhe ndalimin nga e keqja, menjëherë si më thënë në lidhet kjo temë me atë vlerën madhore që pa cilën nuk mund të jemi më këmbë se Zotin tokë dhe adhurues të tij, pa cilën si më thënë do të na humbte ndjeshmëria, pra që është përgjegjshmëria me fjalë, pa përgjegjshmëri do të na humbte ndjesia ndaj asaj çka ndodh rreth nesh. Dhe pa kuptuar me fjalë njeriu bëhet si puna e kalit që i ka ato le të themi ato pengesat me fjalë nga syt, nga syri i djathtë dhe i majt për të pa vetëm përpara. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, la takunu imma mosini konformist. Pra me fjalë mos le të themi mos u ngjyrosni me ngjyrat e aktualitetit në aspektin e të keqes. Pra mos u bëni me fjalë imitues të verbër. Mos u bëni pra atyre që thonë nëse njerëzit do bëjnë mirë edhe ne, nëse njerëzit do bëjnë keq, do bëjmë edhe ne keq me ta. Por thot stabilizoni vetë tuaj. Watinu anfusakum. Pra jeni të përgjegjshëm. Dhe thoni nëse njerëzit do bëjnë mirë edhe ne me ta, dhe nëse njerëzit do bëjnë keq, ne do i largohemi të keqes së tyre. Pa kjo temë se më thonë si e ndërmend çështjen e përgjegjshmërisë. Muslimani është qenë e përgjegjshme. Shoqëria islame është shoqëri e përgjegjshme. Dhe me i fjafton që ky komunitet islam i përgjegjshëm ta zgjerojë si më thënë këtë le të themi vlerë të përgjegjshmërisë në shoqëri. Përndryshe, menjëherë na tërhiqet vëmendje tek hadithi i Anijes. Muslimanët asnjëherë kanë të drejtë thonë, po s'ka problem, përderisa na ka shpëtuar Allahu mënueshëm nga e keqja, kjo është rëndësishme me fjalë që ne shpëtojmë, bëjmë merhamet, bëjmë mëshirë për ta. Problemi është sa unë si musliman apo ne si komunitet musliman i muslimanëve kemi punuar si më thënë që kjo keqje të kufizohet në shoqëri. Kjo e keqet kufizohet në shoqëri. Dhe muslimani para se drejtoj gishtin ndaj të keqes dhe faktorëve të saj, menjëherë me fjalë para kësaj duhet i kthehet vetes thotë, kur për ta kufizuar këtë të keqe, unë çfarë kam bërë për t'ia heq me fjalë drunt zjarrit të keqes. Bukur qoftë një kacilli të vegjël me të vogël me fjalë me largus me thënë. Pra për muslimanin nuk ka me thënë çka më duhet mua ose nuk më duhet mua. Gjithsesi duhet kemi parasysh me thënë nivelet e urdhit për të mirë ndalim nga e keqja ose mekanizmat janë 3. Thot pejgamberi sa selam pra makro mekanizmat e mëdhenj. Thot pejgamberi sa men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Fa lam yastati fa bi lisanihi fa lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Kush e shikon një të keqe, le ta ndryshojë me gjuhën, me dorën e tij. Bukur, dhe kjo është niveli më i lartë. Kush nuk ka mundësi le ta ndryshojë me gjuhën e tij. Kush nuk ka mundësi le ta ndryshojë me zemrën e tij dhe le ta di se pas këtij niveli të fundit nuk ka më iman. Dhe këtu pejgamberi na tërheq vëmendjen që urdhri për të mirë ndalimi nga e keqja është shenjë e imanit. Faktor sa më le të themi i faktorizuar ti jesh në fushën e urdhrit për të mirë ndalimi nga e keqja aq më tepër tregon kjo që është shenjë e imanit. Ose mënyra kryesore, një nga mënyrat kryesore për ta përjetuar imanin është të qenë faktor në shoqëri, duke urdhëruar për të mirë dhe duke ndaluar nga e keqja. Mesazhi i dytë është që Islami nuk të le të themi asnjë lloj justifikimi përballë kësaj detyre. Pra asnjë moment nuk ke drejt me thënë çka më duhet mua. Nëse mund të thosh çka më duhet mua sepse s'jam në gjendje me ndryshuar me dorë, ke mos i më ndryshuar me gjuhë. Dhe këtu del pa me fjalë që çështja aspekti verbal ka një rëndësi të veçantë në Islam. Edhe aspekti verbal, edhe fjala konsiderohet akt, edhe fjala konsiderohet me fjalë mekanizëm justifikues para robit, me fjalë për robin para Allahut të mandueshëm. Edhe këtu me fjalë na e nxjerr ky hadith pejgamberit sa që fjala me thënë ka rol ndryshues në shoqëri. Fjala ka rol ndryshues në shoqëri, pavarësisht se pra, por fjala me thënë ka vlerë të veçantë. Kush nuk ka mundësi me zemrën e tij? Po mirë, zemra fatikisht në aspektin material nuk ndryshon gjë. Po, mesazhi është shumë madhor. Allahu mandueshëm, nëse dikush realisht dikujt i djeg zemra për të mirën, apo me e djeg zemra nga urrëtia për të keqen, edhe nëse ai nuk ka mundësi me ndryshu, pra nuk ka asnjë formë me ndryshu, Allahu mandueshëm për hatër të shqetësimit të tij të sinqert do përdori dikë tjetër për ta ndryshuar të keqen që t'ia lehtësoj robit vet Allahu mandueshëm sikletin me fjalë e asaj të keqe. Dhe kështu me fjalë problem këtë për shqetësimin, edhe atë me fjalë që e ka ndryshuar me fjalë për ndryshim. Plus kësaj, shqetësimin në zemër
edhe nëse për momentin nuk ka mundësi me ndryshu, përderisa e ka rruar shqetësimin në zemër, do të ketë mundësi me qenë aktiv dhe faktor në momentin që i krijohet me fe dhe hapësira më e vogël për t'u faktorizuar dhe për të pas rol. Dhe për të pas, me thënë, rol. Plus kësaj, një mesazh tjetër shumë i rëndësishëm, që del plus kësaj, një mesazh tjetër shumë i rëndësishëm, që del pa me fe se sa shumë Allahu mandush e vlerëson shqetësimin e sinqertë. Allahu mandush e vlerëson jashtë masë shqetësimin e sinqertë, për këtë temë ne kemi folur. Dhe mesazhi i fundit lidhur me këtë pjesë fundit të hadithit është se njeriu fillon të faktorizojë energjitë e tij, gjuhën e tij, shikimin e tij, dëgjimin e tij, duart e tij për të ndryshuar të keqen, vetëm nëse ekziston në zemrën e tij shqetësim. Përndryshe, do gjejmë shumë raste ku njeriu mund të ketë shumë mekanizma për të bërë mirë ose për të ndaluar të keqen. Mirë, për shkak se nuk e ka shqetësim, nuk e ka fare preokupim, nuk bën asnjë lloj me fjalë asnjë lloj ndryshimi, lloj rolin. Krahun tjetër mund gjejmë, si më thënë, shumë njerëz që Zoti ju ka dhënë shumë kapacitete, mirë por nga që shqetësimin e ka të deformuar në zemër, pa e ka të orientuar për keq, ato kapacitete më fjalë përdor për keq. Pra, me fjalë ka një rëndësi të jashtëzakonshme ky hadith në lidhje me këto mesazhe që sapo përmendëm, që na jep në hadithi pejgamberit sa është shumë e rëndësishme. Ibn Qayyim thotë kujdes tek ndryshimi i të keqes. Thot para se të kalojmë tek ndryshimi i të keqes, duhet bëjmë konstatimin e të keqes. Në çfarë niveli është kjo e keqe? Bukur? Pse? Për arsye me fjalë thotë se ne një çështje e caktuar mund na duket e keqe, por ka shumë mundësi që ne ta kemi konceptuar gabim. Plus kësaj, mund të jetë për aty një lloj të këqijave që ka diskutim nëse është e keqe apo jo. Pra mund të futet tek rrethi i kujt i çështjeve të debatueshme, ose me fjalë mund të jetë karakteri dytësor, mund të jetë diçka jo e mirë, por është me fjalë karakteri të papëlqyeshëm. Bukur, ose me fjalë mund të futet tek rrethi i shijeve, ti po mua nuk më pëlqen. Pra filan ngjyrë të pëlqen ty, kurse mua s'më pëlqen. Dikujt i pëlqen me fjalë le të themi të heci më shpejt në rrugë, dikujt tjetër të heci më avash. Me fjalë, pra çështjet mund të futet edhe ke rrethi i shijeve, ke kuadri i shijeve. Thotë Ibn Qayyim al-Jauziy, kujdes, sigurohuni nëse është për atyre çështje që realisht duhet me ndërhy dhe me thënë që kjo çështje duhet ndryshu, apo është për atyre çështjeve që mund të ndryshojë edhe koha. Mund të lejen kohës. Bukur, pra, mund të jenë disa çështje të papëlqyeshme, mi po duhen kohë me fjalë që të ndryshojnë. Mund të jenë disa çështje që janë me fjalë duket që janë të papëlqyeshme, por është çështje dytësore. Është çështje dytësore, si më thënë. Ose mund të jetë për aty një çështje që me fjalë në aspektin e shijes mund të jetë e papëlqyeshme, por është çështje shije. E thotim nuk ka më xhozie, në çështje që janë debatueshme, në çështje shijesh nuk ka imponim ndaj njerëzve, atëherë thjesht respekto qëndrimin tënd ndaj tyre, por me fjalë respekto me fjalë mendimin ndryshe. Kurse për çështje që gjithë njerëzit bin fort se janë çështje të dëmshme, atëherë si më thon, këtu parimisht duhet më ndryshu. Por thotë duhet të kemi parasysh 4 nivele të ndryshimit të keqes. Nëse kemi një çështje të caktuar, një objekt i të keqes duhet më ndryshu. Mirë po, nëse ne pasi mendojmë pak dhe dalim konkluzioni që nëse do ndryshojmë këtë keqje, por kjo keqje do të thotë me keqje më të madhe, këtu e kemi haram me ndryshu. Nuk duhet me ndryshu. Pra nëse me fjalë le të themi shohim një të keqje në shoqëri, shohim një të keqje me fjalë në shoqëri. Për shembull, Ibn Taymija, Zoti më shëroft, në kohën ishin të pushtuar nga tatarët, gjeti duke ecë me fjalë me nxënësit e tij në rrugë, gjeti tatarët duke pi alkool, ishin de. Dhe njëri prej nxënësve të Ibn Taymijës i ndaloi, pra me fjalë u foli, i kritikoi. Tha Ibn Taymija, mos i luj. I tha në imam, po pin alkool. Ka ndaluar alkoolin sepse alkooli, si më thanë, le të themi të pengon nga namazi, kurse këta dehja i pengon nga derja e gjakut të muslimanëve. Nga derja e gjakut të muslimanëve, më mirë më thënë, pranojmë derjen e tyre që të mos vrasin, si më thënë, njerëzit. Pra nëse ndryshimi një objekti të keq ose një sjellje të keqe, një fenomen të keq, me të keqe më të madhe, atëherë nuk ndryshohet. Rasti i dytë, zëvendësimi i të keqes me një si ajo, me të keqe të barabartë. Këtu, si më thënë, duhet parë në aspektin e pasojave të afërta ose të largta. Mund të lehet ashtu siç është ose edhe mund të ndryshohet. Kemi rastin e tretë kur e keqja zëvendësohet me një të mirë. Këtu më fjalë vajib është obligim, më fjalë këtu është më fjalë obligim. Pra kemi këto raste të cilat duhet marrë
në konsiderat, si më thanë, për ndryshe, si më thanë, nëse nuk orientohemi nga këto gjendje, nga këto situata, në shumë raste mund të bëjmë dëm më tepër se sa bëjmë me fjalë, bëjmë dobi. Cilësitë e domosdoshme për të urdhëruar për të mirë dhe ndaluar nga e keqja. Para duhet të jetë me fjalë dia. Me fjalë duhet pas parasysh me se kjo është çështje, më thënë, shumë e rëndësishme. Në çështje që nuk i kemi të qartë, nëse duhet ndaluar apo jo, mos u fut. Her pas here na vijnë pyetje, edhe nëpërmjet të komunikimit, le të themi, virtual, o hoxh filan çështje, si më thënë, kemi dëgjuar që është bidat. Mirë po me fjalën me tjetra çështje të cilat në origjinë nuk janë bidat. Mirë po për shkak se këtë lloj cilësimi të këtyre çështjeve të caktuara e kanë marrë nga njerëz jo kompetent, u vështirësohet me fjalë dia njerëzve. Ajo vështirësohet me fjalë dia njerëzve. Ajo feja njerëzve. Një nga rrugët kryesore për vështirësimin e fesë, edhe të dynjas, edhe ahiretit, si më thënë, është angazhimi me këto çështje të atyre njerëzve që nuk janë kompetent. Pra kur kthehemi për dijen, kemi parasysh kompetencat. Dhe kemi parasysh kompetencën. Kompetenca fillojnë nga çështjet më të thjeshta, nga niveli më i thjeshtë deri tek niveli më i komplikuar. Sa më e rëndësishme është çështja që duhet ndryshu, aq më shumë aq e rëndësishme bëhet, si më thënë, çështja e kompetencave. Bëhet çështja e kompetencave. Elementi i dytë ose cilësia e dytë që duhet parasysh është çështja e urtësisë. Do të thënë, një çështje duhet ndryshuar, por duhet pas parasysh edhe koha, duhet pas parasysh edhe pasojat edhe të japi ato efekte të shumë pritura. Modeli, kemi thënë, ka një rëndësi të madhe në urdhën për të mirë dhe ndalimin nga e keqja, si dhe mençuria. Dhe këtu kemi parasysh çështjen e intuitës. Kemi parasysh me fjalë çështjen e intuitës që edhe e keqja të ndryshohet, po edhe personi, si më thënë, mos lëndohet. Edhe personi mos lëndohet. Edhe personi, si më thënë, mos lëndohet, pra që të mos çojë ndryshimit të keqjes në urrëtitjen e njerëzve ndaj të mirës. Kjo është një çështje shumë e rëndësishme që her pas here me lejen e Allahut mëndshëm do t'i kthehemi, ndryshe siç thash në fillim se teme, kjo temë quhet edhe tema e përgjegjshmërisë. Për muslimanin nuk ekziston koncepti nuk më duhet mua ose që më intereson. Mua përkundrazi gjithçka që ndodh rreth muslimanit atij i intereson. Pavarësisht pastaj se duhet pasë si me fjalë me u pozicionu dhe si me reagu. Faleminderit për vëmendjen tuaj, Zoti ju shpërblyef me të mira. Dëgjohemi sërish nesër me lejen e Allahut mëndshëm. Selamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fillojmë me emrin e Allahut mëshirës më shpërplotit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi pejgamberin ton Muhammed alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në ditën. I lutem Allahut mëndshëm që të jemi gjithë mirë pa përjashtim familjarisht dhe me gjithçka që na përket për çështjet e dunjas, të fesë dhe të ahiretit. Jemi me leksionin e 14 ose ligjeratën e 14 të këtij zinxhiri temash në lidhje me ftesën. Tema e sotme është veçoritë e ftesës së profetit Muhammed alayhi salatu wassalam. S'ka pikë dyshimi se profeti alayhi salatu wassalam është modeli i përjetshëm i muslimanit dhe muslimanes në rrugën drejt Allahut mëndshëm dhe në të gjithë, le të themi, aspektet e misionit Islam në faqe të dheut. Dhe normalisht në gjithë fushat profeti alayhi salatu wassalam vlen si model dhe duhet marrë si model, por fusha kryesore që ne kemi të bëjmë edhe ne, por edhe parimisht, e cila më së shumti duhet pas parasysh jeta e pejgamberit alayhi salatu wassalam është pikërisht fusha e ftesës. Shkurtimisht dhe thjesht, nëse duam patjetër të paktën të bëjmë faktorët ose shkaqet e suksesit në ftesën drejt Allahut mëndshëm, nuk kemi rrugë tjetër përveç se duke u kthyer ke modeli pejgamberit alayhi salatu wassalam në këtë mejdan, në këtë cilët kanë qenë veçoritë e ftesës së tij. E kemi thënë edhe tjetër që pejgamberi alayhi salatu wassalam nuk e kishte kohën e ndarë, tash i do ftoj pastaj me fjalë do merrem diçka tjetër. E gjithë jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte ftesë. Aktiviteti i tij familjar, aktiviteti i tij individual, aktiviteti i tij ekonomik, aktiviteti i tij shoqëror, aktiviteti i tij politik, aktiviteti i tij ushtarak, edhe sjellja e tij e përditshme, komunikimi i tij i përditshëm me hallet e të lashët e ditës. Të gjitha ishin ftesë. Si ta kuptojmë që të gjitha ishin ftesë, sepse në të gjitha pejgamberi alayhi salatu wasallam kishte parasysh Allahun e mëndshëm. Në gjitha para gjithë qëndrimet e tij dhe pozicionimet e tij pyeste veten. Në gjitha para gjithë qëndrimet e tij dhe pozicionimet e tij pyeste veten. Është në rregull me Zotin kjo apo jo? Në gjithë komunikimet e tij me njerëzit,
Pejgamberi alayhi salatu wasalam reflektonte iman, reflektonte vlerë, reflektonte këto vlera hyjnore, me të cilat Allahu më kishte begatuar dhe na ka begatuar ne mas tij. Kjo vetë është ftesë. Dhe e kemi përmend se aspekti verbal, komunikimi verbal është një nga komunikimet ose një nga elementet e komunikimit pavarësisht se ngelet më i rëndësishmi, më i drejtë për drejtë dhe më prezantuesi. Por pra do të kemi parasysh se gjithë jeta e pejgamberit sa më ishte ftesë. Edhe atëherë kur pejgamberi nuk fliste, por merrte që pejgamberi sa selam duhet dim se kemi të bëjmë një metodë ose metodologji të plotë të ftesës nga A-ja deri tek Z-ja. Pa përjashtim, si më thënë, çdo lloj detaj që na intereson lidhur me ftesën, pejgamberi alayhis salam e merrte në konsideratë, si më thënë, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është modeli jon, si më thënë, dhe duhet marrë në pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është modeli jon, si më thënë, dhe duhet marrë në konsideratë. Për sa i përket veçorive të ftesës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, duhet bëjmë një ndarje, është e nevojshme që të bëhet një ndarje, ftesa e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në Mekë dhe ftesa e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në Medinë. Pra, ndryshojnë, si më thënë, ose më drejt disa veçori, si më thënë, kishte ftesa në Mekë dhe këtyre veçorive në Medinë, si më thënë, u ushtuan veçori të tjera. Për shkak me fjalë të fazës ku ishte ftesa. Duhet të kemi parasysh se Islami vetvete sallallahu alajhi wasallam edhe si zbritje, Islami vetvete, pra Kurani Allahut madhërisht më shen, zbriti gradualisht, edhe urdhrat dhe ndalesat dhe udhëzimet e tij zbritën gradualisht, edhe çështjet e tij, më thënë, lidhur me besimin dhe moralin zbritën gradualisht, por edhe mënyra se si pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e përcjelli tek njerëzit ishte me fjalë gradualiteti, edhe kjo është një metodologji, si më thënë, e përjetësuar në Kur'an, pra metodologjia e gradualitetit është e përjetësuar, që do të thotë, edhe pse Kur'ani ka zbrit tashmë i plot dhe thot Allahu madhushëm el-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dina. Sot për ju fen tuaj kam plotësuar mirësitë mia mbi ju, i kam përsosur dhe Islamin e kam bërë fenë tuaj të pranuar. Si Kur'ani është i mishëruar, metodologjia e gradualitetit. Pra duhet të zbresë gradualisht në aktualitet. Pra sot e kemi Kur'anin në dorën tonë. Është mesin tonë, me Kur'ani. Nëse më përsa i përket metodologjisë të zbritjes dhe të ftesës, domosdoshmërisht jemi të lidhur me fjalët kufizuar me kushtet në të cilat është aktualiteti. Që do të thotë, në të cilat është aktualiteti. Që do të thotë, nëse një aktualitet i caktuar është larg besimit, nuk e njeh Zotin, është e pamundur që të fillojmë me të, më thënë, me urdhrat kuranore, me dispozitat, me ligjet, falu mos u fal, agjëro mos agjëro. Pa i ftuar, ose kjo është haram dhe kjo është halal. Pa i ftuar një radhë parë me u njoft me Zotin, me librin e botën tjetër. Pra me fjalë, në metodologjia e gradualitetit duhet pas në konsiderat. Kjo, se më thënë, pasirohet shumë bukur në këtë ndarje. Pra kemi dy faza madhore të ftesës pejgamberit, fazën e Mekës dhe fazën e Medinës. Atëherë, si më thënë, me cilat janë veçoritë e ftesës pejgamberit alayhis salam në Mekë. Pejgamberi alayhis salam në Mekë filloi duke ftuar, si më thënë, fshehurazi ose në mënyrë ilegale. Unë po e përdor këto dy emra sepse këto janë, këto dy terma, sepse këto janë terma që janë përdorur gjërësisht në libra dhe referencat islame. Pra periudha e Mekës, në fillim ka dy faza. Faza e parë është faza ilegale dhe faza e dytë është faza e hapur ose legale. Po unë do të kisha preferuar të quaja faza e ftesës individuale dhe faza e ftesës publike. Sepse pejgamberi alayhis salam që në fillim, si më thënë, deklaroi se është pejgamberi i Zotit. Pa që në fillim, si më thënë, deklaroi se unë jam pejgamberi Allahut madhueshëm, më ka urdhëruar Allahu madhueshëm që të ftoj në tauhidin e Zotit dhe njësimin e tij. Mirë, po pejgamberi alayhis salam për shkak të presionit, atëherë përdori metodologjinë e ftesës individuale. Pra ftesës, si më thënë, përzgjedhëse. Pra pejgamberi alayhis salam, edhe pse njihej në Mekë dhe her pas here komunikonte me njerëzit, i kushtoi vëmendjen një mekanizëm shumë të rëndësishëm të ftesës, që është ftesa individuale. Pra ftesa si më thënë individuale në aspektin e përqendrimit tek një grup i caktuar, le të themi muslimanësh. Pse e bënte këtë pejgamberi alayhis salam? E bënte këtë pejgamberi alayhis salam për arsye se edhe pse Mekka në përgjithësi ishte refuzuese, kishte një lloj hapësire ku pejgamberi sa mund ta shfrytëzonte për të
piketuar disa njerëz që kishte besim pejgamberit se mund ta pranonin, të paktën pranonin ta dëgjonin. Plus kësaj, pejgamberi alayhis salam që në fillim e dinte se ku do filloj dhe ku do mbaroj. Pa që në fillim e dinte se pse ka ardhur ky islam, pse ka ardhur kjo fe. Ka ardhur një fe hinore, mëshirë për gjitha botrat. Sa ka qenë fillim, pra është fe universale. Që në fillim, pejgamberi alayhis salam ishte detyruar që të planifikonte për çfarë? Të planifikonte edhe në ato kushte planifikonte për këtë universalitet. Domethënë, të planifikonte për të edukuar umetin e vet për të mbartë këtë mision universal. Prandaj pejgamberi sa çfarë shpiku nëpërmjet le të themi vatrave të ngushta të edukimit. Pra domethënë shkoi ke shtëpia e Erkam ibn Abil Erkam. Kjo shtëpia e Erkam ibn Abil Erkam, një nga shokët e ngushtë pejgamberit sa që i kishte besuar pejgamberit, ai kishte hap shtëpinë pejgamberit. Pa që në fillim sahabët e pejgamberit alayhis salam u mobilizuan për këtë ftesë dhe e kuptuan se çfarë është kjo ftesë, çfarë është kjo fe. Pa nuk është një çështje thjesht individuale. Dhe pejgamberi alayhis salam i mori këta shokët e tij të parë që besuan dhe filloi si më thënë duke u mësuar islamin në shtëpinë e Erkam ibn Abil Erkam. Pra me aty mësonte le të pyetja çfarë ka mësuar aty pejgamberi. Edhe kjo është një pyetje që fatikisht nuk para e gjejmë në librat që kanë shtjelluar si më thënë sinën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë, po të referohemi tabiatit ose natyrës së ftesës të Mekës dhe natyrës së Kuranit që ka zbritur në Mekë. Pejgamberi alayhis salam u shpjegonte akoma dhe më tepër, pra le të themi i edukonte, jo thjesht i edukonte me këto ajete kuranore që kishte zbritur, më thënë Kurani këtë. Me çfarë? Kurani fillimin e Mekës, në fillim në Mekë zbriti me çfarë? Me prezantimin e Allahut mëndshëm, me argumentat e tij, me botën tjetër, me xhenetin, me xhehenemin, rëndësia e tauhidit, rëndësia e dami i madh i shirk, rëndësia e madhe për të përhapur me vlerat humane, hynore në faqet e Dheut. Pra pejgamberi alayhis salam i edukonte akoma më tepër me këto vlera që kishin zbritur. Plus kësaj, pejgamberi alayhis salam po përgatitej për diçka të madhe. Kush ishte? Përhapja e Islamit në gjithë tokën. Sa kaq po e shfrytëzonte shtëpinë e Erkam ibn Abil Erkam për të edukuar sahabët e tij, shokët e tij me fjalë. Pra këto shokë të fillimit me këtë lloj misioni. Dhe ajo çka e vërtetoi këtë, se pejgamberi sa këtë kishte bërë në shtëpinë e Erkam ibn Abil Erkam, pasi u bë musliman Hamza dhe pasi u bë musliman edhe Omar Khattabi, më një herë dolën nga shtëpia e Erkam ibn Abil Erkam sahabët, pasi u bë musliman me fjalë Omar Khattabi dhe u konsoliduan musliman, dolën me fjalë hapur të dy me fjalë të gjithë muslimanët që ishin brenda, dolën të arrestuar në dy rreshta, në krye të rreshtit parë ishte Hamza dhe në krye të rreshtit dytë ishte Omeri dhe kjo dalje për të thënë një mesazh shumë të madh. Cili ishte mesazhi? Përgatit, si më thënë, për ta mbarë këtë mision, por njëkohësisht ishte përgatit edhe për të përballur me sfidat që do i dilin përpara. Pra këtë bëri pejgamberi alayhis salam në fillim, bëri ftesën individuale dhe me fjalë u përqendrua tek edukimi i këtij grupi sahabësh dhe shok pejgamberit që i kishin besuar për të edukuar ata që të mishëroheshin, si më thënë, me këtë mision që kishte zbritur Allahu i mëndshëm. Veçoria tjetër, pra veçoria e pakush ishte përqendrimi te ftesa individuale dhe përqendrimi tek edukimi rrënjësor, si më thënë, këtyre njerëzve që kanë dëshirë i zbritja e Kuranit wa anzir ashiratak al-aqrabin. Pra me fjalë përqendrohu, si më thënë, thirrje të afërmve tuaj më të afërm, ashiratak, pra familjen tënde të afërt. Pra me fjalë familjen tënde të afërt. Dhe pejgamberi alayhis salam të parët që ftoi, si më thënë, ishte Hadixha, pastaj Zaid ibn Harith, pastaj Aliu, pastaj Abu Bekri, pastaj Abu Bekri radhiyallahu anhu warda. Këta ishin më të afërtit. Edhe transmetohet se pejgamberi alayhis salam i mlodhi farefisin e tij, pra barkun e tij, i ftoi për darkë, si më thënë, edhe ju tha që unë jam pejgamberi i Allahut mëndshëm, më ka dërguar Allahu mëndshëm si pejgamberin e fundit për t'ju udhëzuar dhe për t'ju urdhëruar që ta adhuroni vetëm Zotin, për t'ju njoftuar që ta adhuroni vetëm Zotin dhe askërkën tjetër veç ti. Dhe pati për atyre që e pranuan dhe pati për atyre që e refuzuan. Dhe po të shikojmë, kemi një gradualitet perfekt. Pra në fillim, si më thënë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ftoi me fjalë të afërmit e tij më të afërt ato njerëzit që ishte Hadixha dhe Aliu, pastaj pejgamberi alayhis salam dhe Abu Bekri, pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam filloi ftesën individuale për të konsoliduar edhe radhët. Pastaj, si më thënë, faza e parë e ftesës publike, pasi i tha Allahu mëndshëm fasdha bima tu'maru wa'ridan an mushrikin, ngrije zërin me atë çka i urdhëroi pa me ftesën dhe mos u merr me mushrikët, pra përqendrohu këtë detyrë jote.
mos u merr me politeistët. Pejgamberi sa në fazën e parë ftesës publike ishte ftesa e barkut të tij, pra familjes së tij dhe gjakut të tij. Pse kjo? Për arsye se ato janë njerëzit më të meritueshëm për ftesën e Islamit, pra kjo është një mirësi shumë e madhe dhe të parët që janë saj kanë një urësi tjetër se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po ta kishte besuar familja e tij dhe një pjesë e familjes së tij e besoi, realisht me fjalë kjo do të ishte një konsolidim për pejgamberin Muhammed alayhi salatu wasallam. Edhe me të vërtetë, si më thënë, familja ka një rol të veçantë në konsolidimin e ftesës së tuesit dhe në suksesin e saj sepse përbën një burim shumë të rëndësishëm ftesës së tuesit dhe në suksesin e saj sepse përbën një burim shumë të rëndësishëm forse. Veçoria e tretë e pejgamberit e ftesës së Mekës ishte përzgjedhja e ftuarve. Pejgamberi sa bënte edhe ftesë publike, por me fakt këtë ekuilibronte edhe me ftesën e të përzgjedhurve. Çfarë veçori këta ishin me radh parë pejgamberi sa i përzgjedhën mbas të vlerave humane që kishin. Ata ishin njerëz të mirë. Plus ai ishin njerëz fisnik, njerëz me, le të themi, me brum, njerëz me taban, njerëz që dinin ta vlerësonin të mirën, por njerëz që edhe nëse e refuzonin, nuk do të kalonin në cinizëm, në luftë këtë kundër pejgamberit sa dhe në luftë të ftesës së tij. Plus kësaj ishin njerëz që kishin shpatulla të forta në aspektin e durimit dhe qëndrueshmërisë. Pra ishin njerëz që mbanin përgjegjësi, ishin njerëz përgjegjshëm. Ishin njerëz që kishin burrnim, si më thënë, dhe pagunin fatura, si më thënë. Kishin njerëz që mbanin me fjalë mbi veten e tyre. Mirë, po kjo lloj ftese pejgamberi pati bereqet. Të parin natyrshëm që ftoi pejgamberi sa dhe përzgjodhi ishte Abu Bekri, pra jashtë le të themi votrës së tij. Me përshkruaj çfarë bereqeti pati kjo lloj përzgjedhje. Abu Bekri radhiyallahu anhu ardahu ftoi Osmanin u bë musliman. Pastaj ftoi Abdulrahman ibn Aufin, edhe ai u bë musliman. Pastaj ftoi Sa'd ibn Abi Waqqasin, edhe ai u bë musliman. Pastaj ftoi Talha ibn Ubaydillah, edhe ai u bë musliman. Dhe që gjithë këta janë me fjalë për të përgëzuarve me xhennet, për 10 të përgëzuarve me xhennet. Dhe me këta pejgamberi sa u konsolidua shumë. Këta ishin tamam si ato bedenat e ndërtesës së shoqërisë Mekës. Ishin tamam si ato yjet orientuese për shoqërinë. Dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam tashmë në këtë forme, veç si më thënë asaj që këta u kthyn musliman, filloi të konsolidoi radhët e tij dhe kishte piketa brenda në shoqëri dhe nuk mund të konsiderohej si diçka e lehtë, pra i dha formë veçantë ftesës. Dhe kjo duhet pas konsiderat shumë, si më thënë, në ftesën e rrugën e Allahut mëndueshëm. Megjithatë pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk lente asnjëherë ftesën e masave. Prandaj pejgamberi sa herë pas herë dilte në tregje, herë pas herë shkontesh futeshte në ato ambiente ku kishte njerëz, të cilët edhe mund të ishin mbledhur, më thënë, për të bërë biseda të rëndomta. Shkonte me pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe i ftonte në rrugën e Allahut mëndueshëm duke thënë qulu la ilaha illallah tuflihu. Thoni la ilaha illallah me fjalë që të shpëtoni. Edhe fryti i kësaj ftese ishte se shumë prej muslimanëve të Mekës u bën musliman me nga ky lloj kontakti që pati pejgamberi sa edhe publikisht. Pra pejgamberi sa kishte një ftesë, më thënë, të ekuilibruar mes publikës edhe jo publikës, edhe individuales, mes mekanizmit përzgjedhës ose metodës përzgjedhëse edhe mekanizmit të komunikimit të gjerë, më thënë. Dhe kjo lloj ekuilibri duhet pas parasysh. Përndryshe mos harro Islami nuk është fe elitariste që përqendrohet vetëm ke elitat. Përkundrazi, Islami ashtu si kushton vëmendje elitave, kushton në të njëjtën vëmendje kushton masave. Pse? Sepse një nga problemet me fjalë, si më thënë, të dëmshme edhe për shoqëritë, po edhe për, le të themi, shoqëritë islame është atëherë kur masat lehen jashtë vëmendjes, sepse masat ashtu siç janë forcë e madhe, kur vetëdijsohen pozitivisht, ashtu siç janë përbëjnë rrezik shumë të madh kur lehen masdore dhe bijnë prej spekulimeve dhe manipulimeve të ndryshme. Prandaj pejgamberi sa aq sa përqendrohet tek shtëpia e Erkamit ibn Erkamit, aq edhe lëvizte, si më thënë, nëpër Mekë duke i ftuar njerëzit. Fjalë masave të prezantoheshin me Muhamedit nëpërmjet të tjerëve. Jo, thoshte pejgamberi sa ky jam unë, kjo është ftesa e Islamit. Pra nëse doni dini, ja kum keni, si më thënë, hajde me fjalë dhe kërkoni, si më thënë, të njihni Islamin. Sepse në tjetër kohë, ofensiva e Mekasve për ta denigruar, si më thënë, ftesën e Islamit dhe figurën e pejgamberit sa ishte shumë e madhe. Dhe nuk kishte mënyrë tjetër për ta çmontu këtë fitil me kësaj bombës së ligës, më thënë, që kërkonin të instalonin Mekasit në mendjen dhe subkonsciencën e njerëzve, s'kishte nuk tjetër përveç se gjinshmëria e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe prania dhe prezenca e tij e vazhdueshme
në masat. E kjo përndryshe mos harrojmë edhe njëri Islami nuk është fe elitariste, që përqendrohet vetëm tek elita. Islami është fe universale, që përfshin elitat, synon elitat, por ka edhe masat, përqendrohet edhe tek masat, sepse në fund fundit xhenetin Allahu mëndueshë ka krijuar për gjithë. Dhe mos harrojmë se Allahu mëndueshëm kritikën e parë që ia zbriti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ke surja Abese wa tawalla. Abese wa tawalla. Ti u ngrise ose ai u ngryse dhe ktheu shpinën. Sepse erdhi i verbri dhe kërkoi me fjalë mësoi. Dhe i tha Allahu mëndueshëm ma yudrike la'allahu yazakka. Dhe ku e din ti me fjalë se ky lloj interesimi për fen mund bëhet sebeb që ai me fjalë pastrohet dhe lartësohet në nivelin fetar. Au yadhakkaru nivelin fetar. Au yadhakkaru fatanfa'u dhikra. Ose me fjalë ai mund të përmendet edhe përmendja mund t'i bëjë dobi. Kuptoni llafi që ky pavarësisht se ishte Abdullah ibn Ummi Mektumi, që erdhi të kërkoi nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam fen, të mësoj fe, dhe pejgamberin e gjetin me elitën e Mekës, dhe pejgamberi normalisht ishte rast shumë i radhë i veçantë që Abdullah ibn Ummi Mektumin, që ishte njëri i varfër, i verbur, për shtresave të thjeshta të shoqërisë, natyrshëm me fjalë edhe pa folës, më thënë, këtu kishte një mesazh nga ana e tyre për pejgamberin. Ti na fton ke kjo fe, pjesë të cilës janë këta njerëz të rëndomtë, por ndërkohë që ne jemi paria e Mekës, mi pa Allahu mëndueshë të rrogjë vend diku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Allahu mëndueshë të rrogjë vend diku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Është shumë rëndësishme. Pra ti duhet të përqendrohesh vëmendjen në Muhammed tek ata që realisht kanë dëshirë dhe kanë pasion dhe kanë shqetësim fen Allahut mëndueshëm. Ky është parimi madhor, ky është parimi i bas. Pastaj vijnë të tjerat. Ai përqendrohet vëmendjen ke elita për i frakojë në rregull. Bukur, ose me fjalë do shtrim, ose me fjalë do shtrim me fjalë të ndikimin në rregull. Por me fjalë do të pas parasysh Spari, parimi madhor që feja i jepet atij që e don. Ky llafi që i pari që ka merit me fjalë që meriton të kushtohet vëmendje, është ai që do mëftu fen Allah, do më mësu fen Allah të mëndush, sepse au yanfahu dhikra, sepse pikërisht ky pavarësisht se mund të jetë për shtresave të tjera, mund ta përdori Zoti për mirë me fjalë për çështje shumë madhore. Edhe me të vërtetë, pari që Allahu mëndush mi dha gradën e shahidit në Islam në Mekë ishte Sumeja, që ishte me një gru skllave, që pastaj me ishte liru, ishte liru, pronari i saj, me Abu Xehli, apo me ibn Khalefi, kishte qenë skllave e saj bashkë me burrin e saj, me Yasirin. Allahu mëndueshëm të dyve u dha gradën e shahidit, pra me fjalë dëshmor në rrugën e kësaj kauze të madhe. Pra Allahu mëndueshëm e di vetë se kë përzgjedh. Nëse dikush shpreh dëshirë që të mësoj fen Allahut me shtesë ekuilibruar. Veçoritë tjetër e ftesës në Medinë është, si më thënë, se pejgamberi se Kur'ani, po ashtu pastaj edhe pejgamberi sa detyrimisht u përqendruan, si më thënë, tek 4 gjëra kryesore: besimin në Allah, besimin në profet, profeci, besimin në libër dhe besimin në botën tjetër. Shtojmë një element tjetër shumë rëndësishëm, është kultivimi dhe le të themi promovimi më të madh normalisht i vlerave madhore, morale dhe humane islame, që kanë lidhje me këtë botë dhe edhe me botën tjetër. Pra këto ishin 5 pikat, 5 boshtet e ftesës së Mekës. Pra besimin në Allah, besimin në Kur'an, besimin në profet, besimin në botën tjetër dhe kultivimi dhe ose më drejt besimi dhe promovimi i vlerave madhore humane dhe morale. Dhe thot ai që radiallahu anha wardaha, inma nazala awwal ma nazala min suratun min al-mufassal fihi dhikru al-jannati wan-nar. Nazala min suratun min al-mufassal fihi dhikru al-jannati wan-nar. Surja e parë ose nga surat e para që zbritën ishin, si më thënë, surë nga të shkurtrat, pra për surëve të shkurtra, në të cilat në të përmendesh të xheneti dhe xhenemi. Dhe thot Aisha pastaj në vazhdim të hadithit, nëse do të kishte, dhe këtë edhe një herë dalim ku tek parimi i gradualitetit. Pse thot këtë Aisha? Sepse Aisha radhiyallahu anha ardha kishte kuptuar që Islami, si më thënë, ka boshte, dhe mbi këto boshte ndërtohet, si më thënë, aspekti juridik ose aspekti ligjor. Dhe këto boshte kush janë? Janë pikërisht boshtet e besimit. Prandaj po të shikojmë, si më thënë, parimin e parë parimin e besimit ose të akides në Kur'an, si më thënë, gjejmë një parashtrim të jashtëzakonshëm me argumente. Dhe këto duhet të kemi parasysh që çështja e akides në Kur'an
nuk është çështje le të themi dogmatike, çështje teorike, çështje le të themi retorike, është me fjalë iman, është besim. Allahu mëndueshëm e prezanton veten që në fillim me cilësi dhe atributë fillim, me cilësi dhe atributet e tij që kanë lidhje të drejtë për drejtë me jetën e njerëzve, me krijimin e njerëzve. Prandaj me që në fillim Allahu mëndueshëm tërheq vëmendjen ku te krijimi i tij, ke krijimi i qiellit dhe i tokës, te krijimi i njeriu, te krijimi i syve dhe i durve dhe i veshëve dhe i këmbëve, te krijimi i zemrës, te krijimi le të themi tek harmonia që ka vendosur Allahu mëndueshëm në gjithësi, te detat dhe oqeanet, tek tek xheneti dhe xhenemi, tek arsyetimi i ekzistencës së xhenetit dhe xhenemi. Pse duhet të ekzistojë xheneti dhe xhenemi? Tek vlerat madhore humane dhe njerëzore që vetvete janë hynore, me ta lind njeriu sepse Allahu mëndueshëm ka kultivuar në shpirtin e tij dhe në natyrshmërinë e tij. Tek argumentat që jep për Kur'anin, sepse gjë e parë që bën mekasit hodhën dyshim ku te Kurani dhe tek profecia e pejgamberit alayhis salam. Prandaj më thotë të kemi një fortifikim të Kuranit me argumenta që flasin për vërtetësinë e Kuranit dhe për të vërtetësinë e profetit Muhammed alayhis salatu wassalam. Kështu që më fal, këto janë poshtet kryesore të ftesës në Mekë, zbritën urdhrat, po ishin urdhra me karakter të përgjithshëm, për shembull falja namazit, dhënia e zakatit, por nuk ishin me fjalë të përcaktuara si dhe ku dhe çfarë. Përveç se në vitin e 9 të profecisë ndodhi mirëraxhi dhe pejgamberi sa sevi zbriti namazi ju urdhnu me namazi 5 herë në ditë me thënë sipas formës që falim ne sot. Dhe ky ishte urdhri drejt për drejt i detajzuar. Pastaj në Medinë, si më thënë, se do ta shohim tek leksioni tjetër, filluan si më thënë të zbresin dispozitat mbi këto shtylla si më thënë të Kuranit dhe të ftesës. Zotiua shpëlbef me të mirë, duan ashtu siç duhet, po konsoliduan ashtu siç duhet, atëherë si më thënë njeriu do të jetë në gjendje që ta mbartë Islamin si ligj dhe si jetë, po do të jetë në gjendje që ta mbartë edhe si mision. Dhe u tërheq vëmendjen që çdo njëra prej këtyre boshteve, boshti i besimit në Allah, boshti i besimit në profet, boshti i besimit në Kur'an, boshti i besimit në botën tjetër, boshti i besimit në morale, ka një metodologji të ose me fjalë në vetvete të fortifikuar, por mënyrën se si me fjalë duhet të promovohet edhe të ftohet. Dhe këto janë metodologji për shemb besimin në Allah. Allahu mëndueshëm brenda Kur'anit ka zbritur edhe metodologjinë se si duhet të ftojmë në besimin në Allah. Me cilat argumente duhet të ftojmë besimin në Allah, besimin në botën tjetër. Brenda Kur'an ka zbritur edhe metodologji se si duhet të ftojmë botën tjetër, cilat janë argumentat e ekzistencës botës tjetër. Por edhe kështu me fjalë për Kur'anin, ka edhe metodologjinë se si duhet të ftojmë Kur'an. Edhe metodologjinë se si duhet të ftojmë me fjalë në çfarë duhet të kemi parasysh në ftesën në besimin në profetin Muhammed alayhis salam. Gjithashtu edhe për vlerat morale. Po mjoftojmë me kaq, herën e ardhshme do të flasim për veçoritë e ftesës në Medinë, sepse edhe ajo është një temë shumë interesante. Tashmë pejgamberi sa kalon në Medinë dhe kalon tashmë në fazën nga ftesa individuale tek faza e konsolidimit të shoqërisë islame tek ftesa, si më thënë, për ngritjen e sistemit islam. Zoti ju shpëlbef me të mira. Shihemi nesër ose dëgjohemi nesër me lenin Allahu mëndshëm. Selam aleikum wa rahmatullah.